Zënë dhe zëtërin, shukues ndërruar televizionit Klan, mirë mbrëma. Kam knajsin që sonte të kem tëftuar në Blu një aktore të mirënjohur shqiptare, ajo është Monika Luboja. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma dhe faleminderit për ftesën. I falenderojmë që do të jeni sonte në studion ton në një rrëfim të themi të plot ose të paktën ndodhive kuriozore të jetës suaj. Keni patur një jetë vështirë, madje që në fëmijëri. Dhe nuk e di sa bukur do të jetë që të trokasim kujtesën tuaj dhe ti rishikojmë këtë ndodhi. E bukur është sepse do jem për herë të parë të tregoj diçka nga jeta ime dhe do dëshiroja që të jem e sinqertë, të jem sa më korrekte, do të them ndaj kësaj gjëje, për të vetmen arsye se është e para e herë që do flas në pika që me të vërtet në jetën time kanë lënë një gjurmë, por që të më kanë bërë të fortë. Për te të themi këtij rrëfimi televiziv, cila është marrëdhënia juaj me të shkuarën? Thatë, më ka bërë të fortë të shkuarën me gjithë se ka qenë e vështirë. Është e rëndësishme të shohim pas për të kuptuar se çdo të vinë në të ardhmen tonë, se çdo të na ndodhë në jetën e ardhmen? Kur je e vogël, nuk e kupton se të përgatit jeta, që është surpriza është të përgatit, si të bukret ashtu nga njerë edhe të vështira. Por në fillim, kur je e re, që është ajo mosha edhe delikate dhe e bukur, por që nuk e merë dhe shumë seriosisht, se është koha e rinis, e freskis, e një mos e qa kohja, letit bidëm, nuk je shumë e përqëndruar. Por më vonë, në jetën, ku fillojnë dhe rritesh, piqesh, që gjërat fillojnë dhe marrin seriozitetin e tyre, atëherë kupton që kanë lënë gjurmë të bukur, do të thonë nga një herë gjurmët janë të dhimbshme, po nga një herë këto janë një përgatitje e mirë që për të përballur me jetën dhe me njerëzit që të rrethojnë. Keni lindur më 13 prill, keni lindur kur e qytet. Në fakt, origjina juaj të pak nga babai është nga Korça. Nga Korça, koloniare. Baba e juaj, po. Dhe nga nëna, nga jugu, nga Kalahart. Baba e juaj ka qenë antar i Partisë Punës, njëkohësisht ka punuar dhe në tregtinë e jashtme. Ndërsa nëna juaj ka qenë mjeke. Megjithatë do të fokusohesh tek babai sepse sidomos veprimet e tij kanë ndikuar në jetën tuaj familjare. Më thatë se megjithëse në atë kohë gjërat kanë qenë shumë strikte, pra ka patur disa rregulla caktuara mbi të cilat nuk mund të dilje. Por gjithsesi e cilësuat babain tuaj si një njeri rebel, ose të themi antikonformist. Çfarë ndodhi në fëmirin tuaj? Si kujtoni këto ndodhi dhe veprimet ti ndaj regjimit të cilat bën që disa vitet fëmiris tuaj, së bashku me familjen, ju t'i kaloni edhe në Librasht, pra? Jo pak më parë, kot nuk vë thash që janë tepë ma nga njerë që është e para herë që e prekë. Dhe kur i kujton, normal që të vjen keq, sepse mund të them që kam qenë një fëmijë ose kam pas fatin e madh, do të thoja, që kam pas ato dy prindër të mrekullueshëm, dy prindër do të thonë që më kam mësuar me një thjeshtësi në jetë, me një sinqeritet, sepse vetë këtë ata bënin me njëri tjetërin. Nuk kishim, sepse ne duhet kishim frikë, për shumbull, hijen e babajt, ose kishe një lojë trishmëri, një lojë ajri po, në familjen time. Babajim, si të gjithë në ato kohë, ne i përkasim i qikas të brezit që kemi jetu me njerëzit që kanë marrë pjesë në luftë. Unë kam pas dhe gjagjajnë dëshmorë, dhe ka qenë një gjë që familja e babait tim dhe familja tjetër nga ana e mamas e kanë përqafuar këtë gjë dhe derisa ata kanë luftuar dhe kishin idealet e tyre, kishin dhe besimin për këtë lloj jete që më vonë do të vinte pas çlirimit ose për ato të cilën ata aderuan në këto bindjet që kishin. Kështu që dhe babaim me të vërtet ishte komunist, i bindur për idealin, ishte, dua të them që ka qenë një burr me të vërtet me ideale, idealist që ndoshta nga kjo dhe nuk fitoi, nuk ka qenë njëri që bënte kompromise kollaj. Dhe
Me të vërtetë u morën një grup njerëzish të mirë, të besueshëm, u dha shkolla dhe ata u përgatitën që nesër pas nesër të ishin kuadrot e parë që do të vinin, si të thuash, do krijoheshin në pushtet. Babai im pasi mbaroi shkollën u punoi në tregtinë jashtme. Ata kanë mbaruar, prindërit tuaj kanë mbaruar të dy jashtë? Prindërit e mi të dy kanë mbaruar. Jo, babai mbaroi këtu, mamaja ime ka mbaruar jashtë në Bullgari 6 vjet dhe pastaj ka bërë një specializim në Rumani. Dhe her pas here di që vinin pedagoga, ajo shkonte, u vu dhe pedagoge në shkollën për mjekësinë, në fakultetin e mjekësisë. Një grua do të thëjmë shumë e veçantë, e fortë, studioze, nuk e ndante librin për asnjë moment nga dora. Ndërsa babai im fillimisht ka dhënë në shkollën e Ministrisë Brendshme Mësim, pastaj vajti në tregtinë jashtme. Do të kap etapën më të në një moment kur si çift ishin shumë të mirë, shumë u vënë në një pozicion shumë të mirë të jetës së tyre, mm-hmm. për profesionin, për çka do të vinte jeta më vonë. Ishin si thuaç të përkëdhelurit e fatit në ato kohë, në thojza po themi, sepse me të vërtetë ata studiuan dhe i mbaruan me pasion të madh për t'u hedhur nesër pas nesër në këtë lloj aktiviteti që do t'i priste jeta. Babai im gjithmonë ka qenë një çik rebel dhe mua më pëlqen ta quaj rebel sepse kërkonte të ishte i lirë brenda vetes vet, brenda gjendjes vet, kërkonte sepse derisa dhe një vlla që ai e kishte pikë të dobët Iran në luftë donte që për atë ideal që ai kishte luftuar dhe që vllai i ra dhe ose dhe familja, sepse babai im ka qenë në gjendje të mirë ekonomike, por që i shkriu atë lloj pasurie themi për luftën, donte të ishte besim, të kishte besim dhe të mos bënte kompromise. Po kur e humbi këtë besim? Pra, cili që e moment dhe më saktë arsyeja pse ai u kthye kundër sistemit? Që në një kuptim gjithçka që thuaj ishte një gënjeshtër e madhe, po unë do thoja që babai im filloi të shikonte gjatë rrugës këto gjëra, zhgënjime do të them që babai im duhet kishte sepse shumë shokë të tij patën fat që u burgosën, por që ai kishte besimin që këta ishin njerëz shumë të përgatitur, njerëz me një shpirt, me një botë madhe që nuk mund të ishin për te këtyre hekurave. Baba im në 75-ën u transferua në Librasht, u quajtën atëherë për pikpamje burgjizore revizioniste, dhe në 75-ën baba im hikën në Librasht dhe jo si jurist, po hikën si punëtor, do të thënë si punëtor krau e kthyen. Mamaja ime në atë kohë ka qenë një nga miket më të mira në Shqipëri, sepse ajo vuri dhe dializën e parë, ka qenë gruaja e parë në Shqipëri që ka dhënë hemodializën ose ndryshe veshkën artificiale. Dhe plus që ishte dhe pedagoge në mjekësi, pra ishte një njeri, domethënë që kjo lloj gjëje po jepte një gru shumë të madhë në jetën e saj për studimet, për pasionin që ajo kishte për punën. Ajo ishte një njeri që e merrni në dytë natës, në tretë natës dhe ishte gjithmonë në krah të smurve në çdo orë të kohës dhe të natës që domethënë i nevojite. Dhe në atë kohë të shkëputeshe nga një profesion që ti e kishe me pasion, kishe dashurin brenda dhe të shkoje një miki e thjesht si që quen dhe mamanë time që, sepse ajo nuk realizoi në Librasht profesionin e saj, po e këthuje në një mike të përgjithshme, do të them që ka qenë një gru shumë i fort si për babajnë dhe për mamin, erë pasere, unë ja kam pas bërë pytje në babit, duesh e kjo sakrifice madhe për të bërë që neve të kalonim këto loj etapash më vonë do kemi kohë të flasim ndër. Kur e keni bërë këtë pyetje? Shumë vonë. Do çfarë tha? Atë që unë me të vërtetë ja bëra babait tim, por që e kam parë dhe tek vetja ime që ndoshta janë kompromiset që njeriu formohet, ka karakterin e vet dhe nuk mund të dali ndryshe, pavarësisht se bota mund të thotë që kush është më afër, familja apo ideali që ti ke. Po të më bësh mua këtë pyetje sot, unë them që
unë jap të drejtë babait tim, sepse unë shoh edhe tek Monika shoh këtë gjë që unë kjo jam dhe nuk mund të transformoj më. Pra dhe ju s'keni pranuar të bëni kompromise. Nuk kam pranuar të bëj kompromise asnjëherë. Dhe sigurisht që hikja e tyre në librazh, kthimi njëri punëtor tjetri në një mjeke të përgjithshme nuk ishte e bukur, nuk ishte e këndshme. Për sa vite? Për 7 vjet rresht. Sa vjeç keni qenë? Unë atëherë duhet kem qenë, kam qenë në klasë parë. 6 vjeç. 6 vjeç, domethënë nuk mund të thuash që kam qenë një fëmijë e rritur me tërë të mirët. Domethënë duke pasur parasysh që ekonomia në Shqipëri ose të paktën kur dilnim, luanim, ishim me një veshje të gjithë një lloj. Unë veçohesha dhe këtë e them thjesht për modesti, nuk e them, veçohesha që nga këpucët, që nga çorapet, që nga fustanet që mua më vinin nga jashtë, edhe her pas here mami kur shkonte me babin, por edhe shok të tyre që më sillnin. Pra kam qenë një fëmijë e rritur, i përkëdhelur dhe i rritur mirë dhe me një familje, domethënë që nuk kemi pasur shumë mure brenda për brenda, nuk kemi pasur frikë për të jetuar atë. Kanë qenë një çik të lirë dhe kjo fal të dyve, mentalitetit të tyre, kanë qenë të dy njerëz të qytetëruar dhe shumë gjëra i, do të thonë, duke qenë përballë jeta të jep këtë lloj fati të jesh përballë këtyre njerëzve, a nuk kanë pasur shumë probleme, do të them, me botën. Janë kujdesur, do më thënë që të, sepse do s'do, do kujdeseshim, koha ka qënë atyre që s'mund të shpërtheni shumë, sepse ka qënë një kohë që ne kemi jetuar në monizëm, me hekura, me mure. Të gjithë fëmijët ka një cilësi të adhurueshme, por që për fatë keshë ne gjatë rritjes, eksperiencat bëjnë të vetën, fillojmë dhe humbim. Pra, çdo fëmijë gjenë kënaqësi dhe i gëzohet çdo realitetit, cilë do qoftë ai. Megjithatë sot, pas kaq vitesh, si kujtoni ju 7 vitet kaluara në librasht? Pra, nga 6 vjeç deri në 13-14 vjeç. Dhe si e përjetonit, duhet të në arsyen e dinit përse u shpërngulët? Arsyen nuk e kam ditur, se kam qenë e vogël. Dhe normalën, prindrit e mi, unë i shikoja që ruheshin nga shumë gjëra. Dhe më thënë, sepse ishin në qendër të vëmendjes për të goditur rënd. Do të thënë babai im nuk ishte natyrë njeri i thjeshtë. Nuk mund të quheshe më njeri i thjeshtë koçi Lubonja. Ishte në survejimin e njerëzve, të sigurimit, çdo gjë dhe biles unë do të cilësoja që mamaja ime, nga që ka qenë jashtë, ka pas dy valixhe që kanë pasur parfume, çumçakiza, rroba, një të kuq, një doreza nusesh, varse, po që në ato kohë bënin shumë, mund të quhesh shfaqje të huaja, sepse kjo ishte, domethënë, koha. Dhe mami sa herë që unë shkoj atje, mami i ruante dhe kishte frikë, jo sepse nuk donte të më jepte mua dhe unë ti shijoja si, po sepse kishte frikë sepse këto gjëra do dilnin dhe unë isha me të vërtetë një fëmijë rebel që faktikisht i nxirja. Dhe her pas herë u kam nxjerr probleme prindërve të me këto lloj gjërash të vogla, biles nuk do të haroj që unë ja çoja dhe nuseve kur bëheshin nuse në librazh, mendoj. Nuse në librazh, do të thonë t'ju çoje gjëra të kësaj natyre dhe mami thoshte që ej ja i kam marr se nesër pas nesër do martohesh edhe Monika, mendoja, do të thonë ideja e një nëne që gjithmonë, por që mamaja ime i kishte bërë për çefin e vet, por që ishte shumë e kufizuar për t'i vënë ato gjëra, sepse do quheshin shfaqje tuaja. Një gjë tjetër nuk haroj nga fëmijëria që mamaja ime ka pasur një si them një kuti të vogël ku ishin këto Bizu. Që priste, jo, që priste thojt, limat, po që të mendosh në 75-ën, 76-ën, 77-ën, të ishe kaq, domethënë duhet. Dhe ato kanë ngelur në mendjen time, prandaj them që un kam pas fat që jam rritur me prindër me të vërtet mrekullueshëm. Në shfat nga një herë që ke këtë lloj ambienti në shtëpi. Por sa i përket un nuk e kam ndier shumë sepse un kam një pak si natyrë çuni dhe un dilja, luaja, biles edhe kur zihesha se kam qenë natyrë që rifja, e prapë, rifja, gocat i rifja nga pak. Mami kishte frikë se do t'i vinin njerëzit e do t'i thonin Monika dhe për herë më kritikonte mua. Do të thonë nuk më ka dhënë asnjëherë të drejtë për të bërë që për të më përkëdhelur, do të thonë.
Prindërit e mi kishin një vështirësi tjetër që unë duke qenë vajzë pak e përkëdhelur dhe duke qenë një vajzë që një fëmijë që në ato kohë hapje probleme ishte problemi që dhe kudo rinte se isha vetëm sepse mua më mbante nëna e mamit. Atëre babi kishte frikë se unë kisha afër lumin. Dhe unë fillova të notoja, të shkoja dhe her pas here babi vinte dhe kishte frikë se unë mos më merrte lumi përpara, po prapë bën një gjë e mirë se unë mësova notin shumë bukur në shkumbimin në librar. Megjithatë ju më thatë se ëndra juaj fëmirisë profesionale ose pasionet e para, themi jashtë këtyre lojrave ose gjërave të zakonshme për një fëmijë, ka qenë aktrimi dhe të bëheshit sportiste, volejbolliste. Si mundet që një fëmijë në qytet si Librazhdi të ketë ëndër të bëhet aktor? E bëj këtë pyetje sepse në përgjithësi fëmijët nxiten nga diçka, pra kanë një idhull ose kanë një shembull për të ndjekur dhe rrjedhimisht kjo ndikon në dëshirat e tyre. Si lindi kjo dëshirë? Kjo ka lindur krejt, domethënë, sepse vjen prapë në atë çfarë ti merr nga familja. Domethënë, pavarësisht se mua më takonte të bësh apo jurist apo mjeke, sepse të dy prindërit e mi ishin këtu dhe mund të flisnin pafund turkon për njëri për mjekësinë, tjetri për të juridikun, të drejta, dhe më. Por jo, ka qenë ajo lloj cilëtërsia që çdo njeri të kishte hapësirën e vet dhe dëshirën ku ai do prodhonte për të që nesër pas nesër aty ku ai dëshironte ose unë, paktën si fëmijë, në qoftë se do kisha këto prirje, duhet të shkoja drejt kësaj prirje, domethënë nuk isha e cënuar, pavarësisht se për të bërë aktore në ato vite ka qenë shumë e vështirë. Nuk mund të them që kur kam qenë e vogël kam pasur idenë do bëhem aktore, por dije që unë recitoja poshtë pallatit, në shkollë, po të kishen pjesë që duhet mësohesh e përmendesh, unë kam qenë e vetmja që kam mësuar poezi, për shembull nga më të ndryshme poema, nga fillimi deri në fund, atëherë kishim dhe Koçi Petritin në Librazh të një poet, që ishte mik i babait tim dhe ai vinte sillte për shembull unë e mbaj dhe mend dhe sot e kësaj dite prush ndërshekuj ka qenë një libër me poezi dhe unë ja kam mësuar të gjitha poezitë dhe dilja dhe i recitoja këto poezi. Kisha një dëshirë shumë të madhe që kur shikoja filmat, gjë që duhet ta cilësoj që nëna ime ka qenë një lexuese e rregullt e letërsisë, domethënë nuk linte libër një pasion për të cilën ajo vazhdon dhe e ka dhe sot e kësaj dite. Fatkeqësisht unë nuk jam shumë e apasionuar siç është ajo pas librit, por ajo e kishte ushqim, domethënë thonin që po të ketë hanja librin, jemi të qetë për ca ditë nuk do flasi. Dhe mami për shembull shumë herë më thoshte që shikoj filan film sepse është i bukur, shikoj filan teatr, dhe më thënë, mere këtë libër lexoje, sepse mua më ka vinte keq, të gonë të ato ngjarjet e x librit. Dhe do s'do, mua brënda ma... Ja ushqente. Ma ushqente këtë, në formë tjetër. Dhe unë, e pasere, ku shikoja film, sidomos këto filmet e vjetra italiane, unë Dilian, që se do shikoja Sofia Loreme, ndo një kësun të kove, për shumbull, që luan të klasike, nuk do të dilja, do bëja një këmishë të mamit, e bëja rotulame, e vija këtu, dilja pasyrës, dhe më thënë, imitoja shumë gjëra të asajkoj që unë shikoja, të aktorve të mdhej që unë i shikoja, dhe imitoja në performansë, sepse të them të vërtetën, nuk isha aqë koshiente që apo luesh. Ishte thjesht pasion. Ishte thjesht pasion, ishin ngasmimet e mia të para që unë i kisha shumë për dëshirë për ti. Po me volejbollin? Për sa vite dëshironi të bëheshit volejbolliste? Unë e kam pas një pasion jashtëzakonisht madh, isha volejbolliste ose sportiste. Keni luajtur volejboll? Kam luajtur. Shumë pak doja të thoja, për arsye sepse në kohën pas Librazhit dhe që u kthyem, unë ndeta tek halla ime, sepse nuk gjetëm akoma shtëpi. Dhe ne jetuam 2 vjetë e gjysëm, 3 vjetë kemi jetuar tek halla. Ajo na dha një dhomë të vetën. Në më thënë, në atë kohë, në më thënë, të afronte diku, do të bënte sepse ishte normale, ishte vllai vetë, ajo e kishte pikë të dobët babain tim. Jetonim me allën, çun i allësim, i liri, ka që një qik tip fanatiku, po të themi këshu, sepse është ndryshe, po në atë kohë, këshu, unë këshu e mërtoja i liri, unë shkoja te parku i Gjatomit, ka që në...
ka qenë 17 nëntor i luante dhe unë shkoja fshirëzi, merja çantën, tutat dhe nuk i mbaja në shtëpi, po i çoja te komshia dhe në këtë orë unë dilja dhe ai i bëri shumë përshtypje që Monika pse del në një orë, një e gjysmë, tre, kur ishin që lirëshin stërvitë, çka ka kjo dhe më gjumon një ditë nga mapa dhe më shikon dhe unë e shikoj. Ai, domethënë, ishte një njeri që unë kisha respekt për fjalën e tij. Shumë fëmijë vetëm. Shumë kam qenë fëmijë i vetëm, por ka qenë njeri i rëndësishëm, domethënë nuk fliste shumë dhe ndoshta kjo më bënte i rënd që kur fjala e liri dilte për shembull, nuk ishte kollajshme dhe ai tha babit dhe unë ndjeva e kuptova që babi i plotsoi një dëshirë i lirit sepse nuk e besoja kur që baba im nuk do mblinte për të vazhduar sportin dhe unë nuk e vazhdova më. Nuk e mora për si përsepse ishte era e parë po të them që babi im dilte kundra dëshirës dhe unë nuk, në më dhe mund të keqen momenti parë që unë nuk mund të kem bërë këmgullje ose... Pra ka qenë një pasion i braktisë për shkak të rethanave, të themi, jo? Për shkak të rethanave, pa dashur do më thëmë, po ndoshta... Mi ta të më miru ka dalë, se të ishit sot volejbolista, apo... Më mirë me sportin. Jo, do t'i gërshetoja të dyja, nuk do ma hante shumë ko sporti. Nuk e di pse më ushqente. Ndosha nga që unë edhe kur kam qenë e vogël, nuk kam qenë që luaja me peta me litare, por unë luaja futbol me çuna, mund t'isha portiere, biles më vinte shumë minat, kur vinin portiere, se si kur më ulni në detyrë, unë doja t'isha gjithmonë sulmuese, tip rebeli për të cilën unë them që me babajnë tim kam shumë gjëra të bashkëta. Faktin që keni qenë fëmijë i vetëm, a keni vuajtur në ndonjë moment të themi, apo ka qenë gjë e mirë? Jo, shiko, kur je i vogël, të ndjesh krenare, sepse të thash, nga mamaja, unë kam pas një teze të mrekullueshme që më është përkushtuar tër jetën, dhe dyqunat e tezesin, Denisin dhe Elion, i kam pas vlla dhe kaluar vllajt, më thënë, unë dhe sot e kësaj dite jam me ato një familje, sepse unë aty e kalova jetën time të fëmijërisë. Por, dhe më përqente se ishe e përkëdhelur, kupton, goca e Anës, se koqiut, mos e ngacmoni, ose gocës e koqiut, mos i ngelet as një pik hatri. Për shumbull, halla ime bënde dy gjellë të veçanta, se unë për shumbull nuk do të pëlqeja të gjellë, halla e shkret ishe detyruar të bënde gjellën tjetër. Pra këto kanë qënë përkëdhelit e moshës dhe unë ndosha aty ndjesha mirë. Por, po të më pysësh sot në këtë kohë, unë them që do të doja pa tjetër një vla ose një motër, por them prapë që unë kam Elion, e kam vla, kam një njeri unë tjetër të shumë të afërt që më janë bërë vla, motër, mike, shoqe, do më thëmë, nuk e kam dhe. Por her pasere, them që ta kisha nuk ishte keqë. Okay. Do të shkëputemi vetëm për pak çaste publicitet dhe do të rikthehemi sërish në nderuar miq në këtë bisedë me Monika Lubojën. Ju lutem qëndroni me blu. Rikthehemi në studio. Do të ndalesha sërish tek pasioni juaj i madh pra për aktrimin, pasion që ose ëndër që e keni kthyer në realitet. Megjithatë momenti pas gjimnazit, ju keni studiuar në Qemer Stafa? Në Qemer Stafa. Pas gjimnazit ju konkuroni pra në Institutin e Lartë të Arteve ose Akademinë e Arteve, siç e njohim sot. Për dramë, për aktore. Konkursi, të themi, vajti mirë, me gjitha të në këtë qast të jetës uaj, babai shkruan një letër të hapur kundra regjimit të Enver Hoxhës. Madje, ja drejton drejt përse drejti Enver Hoxhës. Që ka ndikojnë në vendimarjen për shkollën të uaj, që një peripeci që gjithësësi e kaluat. Po, mund të dim disa detaje më shumë? Ajo ka qënë një goditje tjetër. Unë përgatitesha për në Akademinë e Arteve dhe jam përgatitur me pedagogën Drita Pelingun. Dhe në atë kohë ishin dy konkurse. Konkursi i parë ishte në rreth në Tiranës para konkursit dhe konkursi tjetër ishte konkursi i madh që bëheshte në rang republike. Në konkursin e Tiranës u ndola e para dhe isha shumë e lumtur sepse mendoja që duke dalë në konkursin e Tiranës para do kisha shanse për të fituar në konkursin e madh. Prita një ditë, dy ditë, mua nuk po më dilte emri, biles po them që ditën e dytë
nuk haroj që ka qenë verë, vap, korrik, pedagogët ishin të lodhur se ishin kishin mbaruar atë përqendrimin e tyre, po vapa kishte bërë të vetën, dhe unë them që jo, unë do konkuroj. Tani e kam se kam emrin, emri im nuk dilte gjykundi. E kam se kam emrin, unë do konkuroj. Do të thonë, unë do ta çoja kokën time deri në fund. Dhe faktikisht unë konkurova, dola mirë, për të cilën ata prap nuk po e kuptonin se ç'kishte ndodhur me emrin tim, dhe shumë më vonë me shumë peripecish unë marrë vesh që kërkesa ime ishte marrë në hetuesi, sepse ne babai ka pas një makinë shkrimi dhe unë kërkesën mbaj mend atëherë që babi donte ta bënte me shkrim. Por ne këmbullën që s'ne shqyr kemi fatin që kemi makinë, domethënë dhe ta çonim sa më korrekte, sa më prestigjioze kërkesën dhe aty shumë më vonë morën vesh që kjo kërkesit ishte të requr për të parë seria e makinës, sepse baba im kishe shkruajtur një letër të cilën ai nuk e kishe thënë as mamit, as vlajt dhe motër së vetë, por kërkoj... Po emrin mos... e kishe shkruar në fund? Pa tjetër, por ai kërkoj që të mos bënte palë tjetër, donte ta merrte këtë situatë dhe këtë vështirësi që nesër pas nesër për ne u bë një nga problemet tona në jetën që vazhdoi, sepse pastaj filluan hetimet, përgjimet. Unë fitova shkollën, sepse në atë kuadër e fitova për arsye akoma nuk ishte, ata nuk e kishin marrë akoma përgjigjen e saktë, ishte shkruar apo nuk ishte shkruar nga ky person, ishin në hetim çdo gjë. Unë fitova, biles kam vajtur në atë kohë vajtëm në Durrës, tek tezja ime, aty kemi bërë gjithë pushimet e plazhit dhe biles më vjen keq sepse në atë kohë ne ishim të gjurmuar, ne nuk e dini, më vonë jemi marrë vesh, që ishim të gjurmuar, që na kishin vënë për gjuse dhe kur flisnim dhe ajo ka qenë edhe teza ime shumë më vonë bashkë me burrin e saj në Durrës kanë qenë të përgjuar sepse qëndruan që kishin lidhje me. Dhe më vonë pasi unë ishte muaj i parë kisha mbaruar dhe zborin sepse bënim zborin muaj i parë i dytë i shkollës mua më vjen lajmi që unë duhet të zbres nga skena sepse ngrihem domethënë si studente për arsye që kishim vaj sigurimi dhe kishe thënë që kjo vajzë nuk ishin rregullat e atij sistemi që nëse babai i kësaj ka bërë diçka kundër regjimit nuk mund të vazhdoj dhe kjo. Kam zbritur, pastaj më kanë hypur sepse provimet e dramës nuk ishin vetëm individuale, por ishin kolektive dhe unë i prishja punë edhe studentëve të tjerë dhe kam hypur në skenë, e kam mbaruar atë provimin, unë ngela, normal që ngela dhe më vonë më tha që ti nuk do hypësh më në skenë. Mund të them që ka qenë një nga ditët më të vështira të jetës ime sepse nuk po e kuptoja pse, duke menduar prapë me një këmbgulje që kisha ardhur, thotë më pritej kjo ëndër që unë kisha kështu idhull këtë lloj gjëje që unë isha aktore, të ndihesha në këtë lloj pozicioni, nuk biles mbaj mend që një shoku im ka përcjell në shtëpi dhe mamaja më ka dalur jashtë sepse nuk donte të fliste në shtëpi dhe më thotë që është arrestuar babi. Nuk di të them çfarë kam pësuar në atë momente, sepse nuk as qeshja, as flisja, as jaja, unë griva komplet dhe mbaja mend që kisha një çantë hedhur në sup dhe hidhja këtë dhe mami që më thoshe, "Ma po hiqe këtë çantë." Dhe mbaj mend dhe një gjë tjetër, shumë të dhimshme do ta them që mamaja ime u detyruash të hidhte ca libra sepse do fillonte kontrolli shtëpisë. Libra të ndaluara, por unë po them kemi pas një bibliotekë gjigante dhe t'ia shkëpuse mamas time këto libra ishte dhe kur ajo hidhte me thas për shembull çante, unë nuk di të ta them sepse ishte akoma e ngrirë, se që kishte ndodhur, ne nuk duhet ta thonim, sepse ishte ajo të prediqi që neve nuk duhet të thonim asë një gjë, por që ishin në një efekt të mershëm, do thonë. Më vonë, dua ta them dhe dua ta theksoj këtë që baba im do dilte në gjyq, ishte një letër që baba im ishte shumë e fuqishme për atë kohë, kur ai kritikonte sistemin, kur filloi deri dhe tek Qemal Stafa, vrasjen e Qemal Stafës,
shumë gjëra të tjera që kishin ndodhur gjatë luftës nacionale çlirëntare dhe që babai im direkt prekte Enver Hoxhën. Pastaj u hodh për ekonominë, një vend që u izolua nga bota. Gjë që derisa ky e kishte prekur botën, i kishte prekur këto gjëra, nuk e pranonte këtë lloj izolimi. Dhe kjo vajti në një shpërthim të babait tim te kjo letra, të cilën në atë kohë neve na rëndoi shumë, jo vetëm familjes së vet, por ai rëndoi mbi njerëzit, mbi xhaxhajin tim, mbi hallën time, mbi kushuritë e parë të mi. Po çfarë vendimi mori? Gjykata. Dua të them dhe ta theksoj. Dhe si e përcaktoi, do të them. E përcaktoi, babai im përcaktoi që mendoi që me këtë letër ai do sillte diçka, do sillte në vëmendje dera mizalin për të ndryshuar diçka. Normal që nuk mund ta bënte dot një i vetëm sepse ai kishte parë shokët e tij që kishin hikur. Kishte parë mikun e tij më të ngushtë Kristoforin që ne e kemi si mikun e shtëpisë që ishte dënuar pa të drejtë dhe ndoshta ai kishte marrë porsi për të shkonte deri tu bënte shoqëri atyre. Por e mori, ishte ai rebelizmi i tij. Dikush mund ta quante egoizëm, nuk mund ta quaj egoizëm. Sot në një moshë kaq të pjekur që jam, nuk mund të them që ishte egoizëm. Nuk mund të them që bëri mirë, sepse prishi shumë gjëra në atë kohë, në familje, në njerëzit e tij. Por duhet të vlerësuar si guximi i tij dhe një fjalë e vërtet që duhesh e thënë, nuk dua të haroj për këto, kanë qënë aqë të mrekullushëm për ndojtë e misa, përsa e theksoj këto jo për faktin, sepse në atë kohë, këtë që Lubonja, për veprimin që bëri duhet ishte internuar, dhe ne prisnim që si familje të internoheshin, por dua të vlerësoj këto dhe këto janë ato nga njerë, njerëzit e mirë që ti ke dhënë dhe ke marë në jetë, ishim miqtë e babait tim, ishim miqtë e mamasime, që e erdhën të tërë se si të ndihmonim, se si kociu të përfundon të në hekura, ose kjo familje të shkatëroheshe, dhe unë nuk ka arrit do të... Dua të theksoj që në një moment mamaja ime mori një vendim pak të vështirë për babain tim, që të dilë të kundra, që të bënim të smurë. Dhe babain nuk ishte i smurë, normal, dhe shumë njerës bashkohës atyre nuk e pranuan që Koçi Lubonja ishte i smur. Biles do tem, atyre kaloheshin në ca spitale, në një 2-3 veta që i shikonin, i hipnin firmat, ndërsa babai im ka kaluar në 5 ekspertiza. Gjë që, do të thënë, ishte diçka e rrallë, sepse nuk ishte bërë për të tjerë dhe mendonin që Koçi Lubonja nuk ishte i smur. Dhe babai im nuk e pranoi as në gjyq këtë gjë. Unë e kam bërë me bindje të plot, kam qenë i bindur që e dua të largohet familja, të mos merë në qafë ato gruaja, vajza, vllai, motra, kunata, dhe më thënë, sepse në atë kohë prekeshin të tërë, dua ja mund që e marë për sipër, por në atë kohë nuk të pysni shumë, se që merë ti për sipër. Dhe dua të them një gjë që pas 5 ekspertiza që jam bërë babajtin dhe miqve të mdhej, të mamasime, mjek që thoni si t'ja bëjmë kuta, arritën që e bën të smur, mund të themi që e shpëtuam këtë gjë, po që baba im nuk e pranonte dhe mbaj mend që mamaja u detyronte, mami u detyrua të çonte një mjek, fatkeqësisht nuk më vjen në emrin, dhe i tha ti duhet ta bësh, jo nuk e bëj, tha ti duhet ta bësh, tha për të një arsye duhet ta bësh, se ke një vajzë. Dhe baba im tha, që të bëjtha, Monika i përnoj, tha, t'jem një smurtha, që vajza ime të mos... Të ketë një të ardhëm. Por nuk do t'a përnoja kur, tha, isha gati t'a përplasja kokën pas murit, të bëja ndo një vetvrasje, por që nuk e përnoja do të këtë gjë, e përnoj vetëm thjesht për hirtim, sepse isha unë, më thënë, që aji kishte të rëndrën, kishte dashurin, kishte... E, nga njerë, është e para erë që rëfem, ndosha as njerë, as prindrit e mi nuk i kanë ditë emocionet e mija,
I kam bajt shumë për brënda, isha, kam pas një aneks, një karike të vogël, të cilën unë hulesha aty dhe ku vinin njerëzit, unë nuk isha dëshirë të dilja, po futesha aty. Mamaja ime her pasere thoshte, dil Monika, sepse donte të më nxirrte nga ajo gjendje. Kam pas, mamaja ime është një grua e fortë, domethënë, e fortë, nuk di, ka pas shumë jetë brenda asaj gruaje që sepse shumë herë mamas ime i është thënë që lere burin, vazhdo jetën, sepse duke qenë një mjeke shumë e mirë, një njerëz shumë i mirë, i aftë, i thonë edhe unë e kam vlerësuar maman time dhe kam parë që ajo ka pas një dashuri të madhe për babin që nuk e la asnjëherë, as në librash nuk e la, as në këto momente nuk e la, por i ndeti besnike me gjithë format që mund të ketë fjala besnikëri, është një grua që unë e vlerësoj për forcën e saj në karakter. Plus që mos themi që ajo u prek shumë si njeri, si femër, si intelektuale, ju prek profesioni saj për të cilën ajo e aderoj dhe e deshi der në fund, asaj vazhdojnë i vinë pacient, edhe në librash di vinin pacient, është e çuditshme që i vinin nga Elbasani, nga Tirana, nga Durrësi, dhe sot e kësaj dite dhe më thënë ajo ka përsëri pacientët e vetë, dhe janë emocione, them nga njerë që jeta mua më ka dhënë grushtet fuqishme, por që më kanë bërë më të ndeshme, më kanë bërë njeri, më kanë bërë... A e që nuk të vret të bënë më të fort, një kuptim? Mund të themi që kjo ka qënë filozofia juaj? Nuk dua të them, dua të kapet e forta në këtë pikë pamje, më kanë bërë njeri, më kanë bërë të dua, ti dua njerëzit, ti respektoj njerëzit, ti respektoj dëshirat e tyre, dëshurit e tyre, të mos prishem me njerëzit për një fjalë goje, sepse është shumë e vështirë që ti ndërton një marrëdhënie kaq kohë, që ti ke investuar për këtë marrëdhënie, ke dhënë jetën tënde, ke dhënë momentet e tua, dhe ti të prishesh për një fjalë goje, sepse këta njerëz, për të cilën ti ke dhënë këto lloj dashurie, ja që jeta ti jep vështirësitë dhe shumë e bukur kur ti shikon që i ke përreth këta njerëz, dhe unë pash që përreth prindërit e mi kishin me të vërtetë njerëz mrekullueshëm. Në këto çaste mua më kanë ndihmuar shumë dhe kanë qenë miqtë tanë të pandar, Vath Koreshi, Teodor Laço, miqtë e babait tim që ata dhe nesër shumë më vonë më ndihmuan dhe në jetën time, do të them si të them, një suport i madh që unë i kisha. Janë vlera, për mua janë vlera. Jo çdo njeri mund të vi dhe të ofroj ndihmën. Unë pranoj ndihmën ose në atë kohë. Në atë kohë kanë qenë njerëz të mrekullueshëm, këta kanë qenë që nuk janë darë babait tim dhe mamas ime. Sidomos nuk harojnë atëre Teodori bënte martonte djalin në solli ftesë dhe mami tha unë nuk mundem, tha sepse ti je tjetër, nuk. Dhe a i tha ti e i pranishëm, tha ti e i mikesha jonje. Pra, janë njerës shumë të fort që të pranojnë, janë njerës me botë madhe, janë njerës që kanë, misi e tyre ka qënë e bukur, e fuqishme, nuk të lënë, dhe më thënë, këto janë gjërat që ti nga njerë duhet të kuptosh në jetë ku të lënë njerësit, dhe ku të shtërngojnë fort, dhe në qovë se ti në këto raste i ke këta njerës, atëre ti vlerësosh dhe mendon që ke krijuar një identitet të ndërë shumë të mirë. Ju më thatë se gjatë viteve të studimeve në Institutin e Lartë të Arteve, keni gjetur mbështetje shumë të madhe nga pedagogët tuaj, por ndjet që studentët, pas të themi faktit që u bë, edhe publiku bë i njohur për ta, ndjet një lloj largimi ose përjashtimi prej tyre. E ndjeva. Nuk ma than asë njerë, po e ndjeva nga shoqet e mija, pavarësisht se ato janë më të mira, dhe janë mikeshat e mija më të mira, Moza me Albanon, Iliri, Sokolin, që ishin grupi jonë. Ndjeva diçka dhe unë nuk doja, sepse mamaja ime miseroi të gjitha gjërat, se që mund të prisnim ne, të më thënë do në largoheshim shumë njerës, dhe unë prandaj i kam vlerësuar, dhe prandaj them që u bëra e fortë, por unë nuk do të haroj që
kishe me të vërtet njerëz që nuk më njihnin, nuk kishim shumë lidhje, domethënë si nëse te këto dy personat e parë kishim lidhje, misi që ato e kishin krijuar vite pas vite, e njihnin kush ishte Kociu dhe Anja, unë nuk e kisha krijuar atë, as e pedagogët e mi, atëherë ka qenë shef katedër, ka qenë Gzim Kamja dhe sekretar partie ka qenë Birçe Asko. Dhe mbaj mend që kur mamaja ime ka ardhur dhe ka takuar Gzimin që i ka thënë që na ka ndodhur kjo, por që është ajo tradici që ne nuk duhet ta thonim, Gzimi ka thënë Monika do vazhdoj shkollën si gjithë të tjerët dhe kur dali jati në gjyqje atëre janë të tjerë ata që marrin vendime. Pra kjo ka qenë në atë moment për mua ishte me të vërtet një suport i madh që më dha, një krah do thoja që më dha. Njëkohësisht ashtu ishte edhe Birçja. Birçja më ka dashur të kohën, kam qenë një nga studentet që im ka dashur, ka qenë shumë i mirë dhe unë jam shumë mirënjohëse Birçja, sepse Birçja pavarësisht duke qenë sekretar partie më ka mbajtur shumë afër dhe më ka dhënë role me të vërtet shumë të mira, role që isha e para në këto gjë. Ndërsa tek shokët, te shoqjet dolin, nuk e di, them që dhe unë kam përcjell diçka të mirë si natyrë që ato e pranuan dhe këtë lloj. Nuk mund të them si do të shkonte nëse baba im do të dilte armik i shtetit, sepse dhe ato kishin familjet e tyre, kishin dhe ata bindjet e tyre. Nuk dua të haroj këtu një moment kur unë kisha një poezi, që ishte Kjo dashuri e Zhek Preverit, një poezi që flet vetëm tërkon për dashurin, për lirin, për, dhe unë ishe, nuk e recidoja dot, nuk e interpretoja dot, pedagog kam pasur në Ndriçim Xhepën, a i sa kishe filluar për hertë parit edhe a i mësim, dhe më shikonte që ishe shumë edhe më thot, një minut, ajde dalim jashtë, edhe dalim jashtë, që ka ndodhë? Aty ka filluar të qaj, a i më thoshte qaj, sepse gjej e parë, thoshe që derisa kjo është një gotë simpatike, do ketë në një dashuri dhe po qanë për njeri unë. Ishte i pari që i kanë thënë më kanë arrestuar babaj dhe dola kundër, pra pasaj tre diqit, dhe nuk kam për të arruar dhe a i do jetë një nga njështë e mi më të mirë, më ka afruar kokën në krarorën e vetë, tha qaj, dhe qetëso dhe fshi lotët që të futemi dhe ti do interpretosh mirë. Ose sot jo thot, por ti do futesh në tek shokët me një kështu, me një Monikë siç ke qenë. Këto janë gjëra që nga njëherë në jetën e njerëzit janë emocione të forta që nuk mund t'i harosh dot. Misi e gjata. Misi e gjata, edhe sikur të mos sepse dhe jeta sot ka ardhur pak e egër, pak mos kokçarje ndaj këtyre ndjesive. Unë them janë të rrallë njerëzit që mund të kenë këto ndjerësi. Ata janë për mua do ngelen miqtë e mi më të mirë, sepse në momentet e mia kur unë mund të isha shumë keq. Flasim për momente që një njeri mund të shkonte deri dhe në degradim të vetes vet. Do dëshiroja një kuptim të shkëpusja nga këto kujtime të hidhura, sepse ndjej që keni edhe ngarkesë emocionale shumë të madhe dhe ju falenderoj që së tu është ndatë me ne këtë copës tjetës tuaj. Më thatë për shkollën, se sot ndjeni, ose konstatoni pra më sakt me keqardje, që i ka humbur vlerat e dikurshme, ose të paktën të periudës kur ju keni studuar që në Mosgabë ka qenë 88-92, po. Përse i ka humbur këto? Ku e vini re këtë gjë? Ku e vëre? E vëre... Ne kemi pas një disiplinë. Gjëja më kryesore për artistin është disiplina. Respekti për atë që ti do bësh, marrëdhënien që ti do krijosh. Dhe nuk e shoh sot këtë. Nuk dua të kritikoj njerëzit, sepse nuk e kam luajtur kur kritizerën dhe nuk jam natyrë për të kritikuar, s'është se jam natyrë për të kritikuar. Por, ne kemi pasur, ne rinim tërkon në akademi dhe nuk rinim për të pirë kafe ose për të bërë atë... Socializuar. Por rinim dhe punonim goxha gjatë. Unë nuk haroj që unë lajmëroja mamin tim për të bërë në një kekë, në një bukë, të sillte kafe për pedagogët, dhe ne i hanim aty, dhe pedagogët rinin deri orët 1-2 të natës bashkë me neve. Do të thënë, ishte një proces që ne e kalonim të dy palët, një proces pune, një proces që
Nga njëherë tek ai procesi lindin shumë gjëra të bukura, sidomos ne që jemi artist, procesi është shumë kryesor. Lidhin gjëra impakte, lindin spontanitete, feeling, gjëra të që i kap me një herë, ndërsa sot i shoh vinë të ftohtë, vinë me ca terma që... Do shta kjo ndodhe edhe për faktin që ata pas diplomimi do të përballen me një të ardhme totalisht të pa qartë, të pa sigurt, ju kishit në një kuptim o shumë shpresa. Në një kuptim mund të thuash që kishim shpresa sepse ishte një kinostudio që prodhonte 14 filma në vit. Pavarësisht se diplomimi juaj qelloi edhe me qelloi me në fundin e kësaj, ne kemi qenë brez që kemi kap dhe këtë dhe këtë dhe mund të them kemi qenë një brez që jemi të brez me strese. Do të thonë një herë hidhesh nga një diktaturë pasaj në një demokraci, po prap nuk mund të quhesh demokraci. Unë edhe sot e kësaj dite e them që demokracia për ne është akoma në thojza, duhet shumë kohë. Lirinë e fjalës e kemi të paktën. Mirë, lirinë e fjalës vetëm këtë kemi kuptuar ne, lirinë e fjalës. Nuk duhet futem në këtë termën, lirinë e fjalës. Ne nuk kemi të lirë në shpirt, ne nuk kemi të lirë, kemi frikë të themi një fjalë. Domethënë edhe këtu unë duhet ta kontrolloj mirë sepse unë jo, po domethënë jam e bindur që shumë njerëz janë të kontrolluar, nuk oh, duhet shumë. Ne kemi ngrënë bukën ato vite. 45 vjet nuk mund të dalin kollaj nga trupi jon, nga mishi jon, nga ajo që ne ushqyem. Dhe më thonë, temi të sinqert me këtë, të mos bëjmë... I shqetëso ka shumë realitet e shqiptarë, këtë marrëdhënët shoqërore që kemi njëri tjetërin, paregjykimet që... Po, sepse të shqetëson, sepse nga një anë, më thonë, unë jam ndjerë e goditur, edhe si femër, edhe si artiste, edhe... Kështu që derisa nuk ma kanë kuptuar atëherë ku është kjo demokraci, ku është kjo hapësirë, kjo Monikë ose shoqet mia të... Mos e kujtoni që unë nuk e mendoj që është ka që... Marim ne përsipër, merë një jugë gazetarë të thoni diçka, por prapë unë them që duhet shumë edukat. Ajo që them, në qofë se unë pata një fat të matë ju rita në këtë familje, sepse u shqeva me shumë gjëra, mos kujto se shumë të tjere kanë pasur këtë... Okay, kjo është një proces i natyrshëm, ne jemi, si tu është pak vonë krasuar me shtetet tjera, cilat e kanë... Pak vonë, duhet të kemi gjakun tonë, dhe gjaku jonë... Me gjitha të... Keni qenë një nga ato studente të viteve 90 që keni marë pjesë në kure ngritët ose në revoltat? Më isha e para. E para dhe... E dia. Nuk mund të quajshë Monika të mos ishte e para Monika. Unë po e prisja këtë, dhe më thonë. Brënda vete sime, sepse kisha shumë përkra atyre njerëzve që më dimuan, ose dhe unë i kisha të dy prindrit e mi antar partije. Mama e në time e detyruan të bëshin, sepse atyre detyroshe të bëshin dhe antar partije. Dhe nuk më vjen keq që prindrit e mi kanë qënë antar partije. Absolutisht, nuk i gjykoj asë prindrit e mi, asë njerëzit që i kanë qënë. Sepse nuk mund të gjykoj asë në nëntime. Sepse ka qënë rethana, kanë besuar, ashtu si që... Si që edhe unë në një farë kohë, pëse unë në ato kohë kur vdiqen Verogja, unë kam qarë. Dhe më thënë, sepse besoja të kjo figurë. Dhe më thënë, nuk mund t'i mohojmë këto gjëra, dhe në qo se ne mohojmë këto gjëra, nuk kemi identitet. Por, në momente që unë u poqa, në momente që familia ime kaloi kriza shumë të mdhaja, atërë unë nuk mund t'isha, bilis isha e para, qoja ushqime, vija, mamaja ime një mbushte qeset, kemi bërë ato referencat e para me Klosin, me Ramën, që atyre, sepse bëjmë një gabim të madhë kur themi që plasin, ishte 90-a dhe ajo gjëja rëfyese është vetëm ajo ku ngritëm të qyteti studentit. Jo, pati ajo akademi soli diçka tjetër, se soli këto refleksione, soli ca grupe, pra... Unë bush Akademia Arteve, dhe bas Akademis Arteve, dhe ca student që u rebeluan, në kuptimin shumë të mirë të fjallës, atere Monika ishte ndër të parë që përfajsoj këto, kam qënë me Mondë Budinën, kam qënë me Arbeni Mamin, ju do thoni, po ku jeni tani, se s'keni dalë në njerë, nuk jam natyrë që i bëj gjëra dhe pasaj të them që rëndësi ka që unë në ato momente, unë ndjeva
rehat nuk u futa në demonstrat, sepse ideja e tyre ishte që dikush të rinte, të merte, të dhëna, të qonin, dhe më thënë, erë pas erë më duke dhe si film. Se se kisha përjetuar akoma gjerimet e para si film, se ato ilegalët. Në fakt, filmin e parë ju kënë gjëruar pikërisht një moment vështirë, historik për Shqipërinë. Në moment vështirë dhe kanë gjithë. Nothing. Po, pikë së pari, në mos gaboj, ka qenë endaluar që student të gjironi film. Ju keni qenë vit të tretë atë. Unë kam qenë në vit të tretë. Kjo u tha si formë që ishte endaluar, se shumë herë ku pëlqenin, merrnin student. Kur nuk i pëlqenin, për shembull fillonin, se dhe ato kishin format e tyre në çdo vend, kudo të jemi, këto lloj forma janë të pranishëm. Pata fatin që luajta për krah në atë kohë, Ndriçim Xhepës, sot një nga aktorët më të mirë të Shqipërisë. Dhe kam pasur fatin që interpretimet e mia të para kanë qenë për krah aktorëve të mëdhenj të kinematografisë shqiptare si Ndriçim Xhepa, Timo Floko, Ermira Gjata ose Baitin. Dhe nuk mund të harroj faktin që e kemi bërë kur shkolla e bashkuar hapi zjarr. Mm-hmm. Më thënë, filloi zhurma me armë. Krisma gjithandaj. Krisma. Dhe në qoftë se nuk kam për të harruar në këto krisma që ti të xhiroje, domethënë mendoj që ne e lam për një moment të xhirimin, sepse u friksuam. Nuk e di dikush, nxori tha, më mirë tani tha, ja tha, shpërthye më erdhëm në demokraci tha. Hajde fusim dhe një puthje. Kjo ishte si batut, si që dhe çdo gjë u mor, domethënë pa u menduar gjatë dhe u kry. U mor lehtë. U kry ky proces. As nga një që e kishim realizu këtë gjë, ose dhe nga një që, do të nga qënë gjithë shka e ngrirë kur të kryer kjo putje. Unë nuk ishe e sigur që a do mbajshe putje, unë ishe e sigur që do priteshin, sepse filmat në ato ko shikoheshin nga një grup kineastësh dhe pasaj bënin vretjet e tyre dhe prisnin gjerat. Por... Filmi titulloj Pas Fasadës. Pas Fasadës. Mund të ndimoni me emrin e regjizore, se lutëm nuk e... Regjizore ishte një grua, femër, Drita Thana, ishte një nga filmat e para, jo ka qenë asistente, biles në ato ko u tha që do zvëndësonte, ose do ishte një pasar se e Gjanfise Kekos, duke menduar që regjizore në kino studio. Me gjitha të këtë film pati një fatkesi, për publikun e gjerë, e është faqë shumë vite më vonë. Se tu është nuk u bërë shumë popullor. Qka kryon ideën ose perceptimin të publiku që filmi parë shqiptarë që ka thyrë tabut, sepse ne të gjithë mbajmë mend ato marrëdhëniet në çift aktorëve shqiptarë sa të ftohta kanë qenë. Kryot për ideja që ka qenë filmi Vdekja e Kalit. Në fakt ka qenë pikërisht ky rol ku ju puthni ish pedagogun tuaj, një mik të mirë, një mik të mirë, një shok të mirë. Faktikisht nëse ne do ketë një rregull, për shembull që në këto vite është bër kjo, është bër kjo, nuk po futemi si u realizua film, po futemi, unë di, jo di, po jam e sigur për këtë që në 58-ën më duket është puthur Tinka Kurti dhe Naim Frashri te filmi Tana dhe pas goxha këtyre viteve, kam qenë unë me Çimin që kemi realizuar puthjen e parë. Nuk po them dhe nuk po marr për sipër si u realizua filmi. Po themi një tabu që u thye dhe në ato kohë dhe ne të dy, unë ua thash pak parë, nuk është se ne e kishim të menduar se ishte në skenar as bësh e fjalë për këtë. Po përpasoj nuk ti... menduat fare. Fare. Absolutisht, domethënë kemi qenë të shokuar kur u bë gjithë kjo gjëja. Më vonë pasaj nuk doli filmi, nuk pati dritë filmi në kinema, sepse atëherë ishte kinemaja që i nxirte, sepse jo filluan këto ndryshim mikorave, jo. Dhe u la i çik në arrest ky film, u la dhe në arrest ky lloj detaj, të cilën nuk dua të them se kam bërë revolucion, sepse nuk para më pëlqen të them revolucionet në jetën time. Por më pëlqen që nëse ai është një fakt, është një fakt dhe do ngjelet një fakt. Është që një ndryshim, është një në ato kohë ne morëm përsipër dhe unë isha vajzë aktore, nuk mund të them që isha kaq e lirshëm, sepse ishim akoma në 91-shin. Që të marrësh përsipër të bësh një puthje kur duart po të shikosh filmat e realizmit socialist, trupat janë ndarë, duart janë, domethënë ishte diçka që bashkë me pedagogun tim dhe me aktorin Ndriçim Xhepa sollëm diçka të re në kinematografinë shqiptare. Por jo vetëm kaq. Nëse do të më lejonit. Patjetër. Por edhe te filmi për dhunusi. E do të ndalesha pas më. Vazhdon. Jo, aty jemi, po
isha kurioz, ju më that që filmi nuk u shfaq, kështu që rrjedhimisht familjarët tuaj ose edhe kolegët të tjerë nuk e morën vesh në kohë që ju kishit shkëmbyer një puthje në një film. Pra, u gjykuat për këtë gest shumë vite më vonë, kur gjërat në një kuptim ishin liberalizuar në Shqipëri. Si u gjykuat? Në familje së pari, çfarë tha, ata nuk e dinin? Un po them që familjes nuk i thash gjë. Nuk e di pse, un gjithmonë ne kemi pasur një hapësirë me njëri tjetrin. Do thonë un kam qenë shumë e çkontaktuar në familje dhe i kam thënë dëshirat dhe çfarë më ndodhin deri në intësira. Do të thonë, nuk e di pse këtë. Ndoshta un fillova të parëgjykoj veten një herë mbi të gjitha dhe thash, nuk po e them se ndoshta kush e di, kisha një lloj frike te mami sepse duke qenë gocë vetme, duke qenë femër, fillon ajo po ua, gocën do ngelet goca pa martuar. Klasikja. Po shqetësimi klasik. Nuk e thash as në atë kohë, unë isha në dashuri me bashkëshortin tim, tani ish bashkëshortin tim. Do të flasim. Dhe as ati nuk ja thash. Sepse mendoje që kjo ishte profesioni im, kjo ishte ajo për të cilën unë kisha po sakrifikoja, po ipja diçka më tepër se që kishin dhënë kolegët e mija. Dhe kisha një pikësënim që unë do bëjshë aktore dhe njerëzit që do zgjidhnin, sidomos Monikën për të jetuar me të, duhet të zgjidhnin me këto për masa. Me një aktore që do bëj sot për qafimin, nesër puthjen, dhe që se ata do të amernin për sipër, që se do kishin po të kuptimin dhe pasaj do përpuqeshin me gjërat e tjera, pse jo. Por nuk më shbër asnjëherë frenim për shembull që unë të frenohesha sepse do kisha frikë nga paragjykimet e tjerëve, absolutisht. E lash të lirë të mendoj se cili, u lash spontane të mendoj se cili. Por më erdhi keq që në një moment kjo lloj aktiviteti, kjo lloj gjëje nuk u shfaq, por pamërsisht sepse ata janë dy artistë që unë i dua dhe i respektoj, Bulkun dhe Flokon, pamërsisht që vëmendje do kalonte dhe tek figurat e tyre, sepse jemi njerë, domethënë kuptohet që ishin figura. Nëse për brezin e tyre ata ishin, por nëse do bënte një revolucion, në them që revolucionin për puthin e parë e kam bërë bashkë me pedagogun tim Tricin Xhepa. Për dënuesit, në cilin vit është realizuar? 94. Është me regji të? Spartak Pecanit. E çuditse Spartaku më ka parë në Obor, kur unë bëja kinoprova tek Pas Fasadës, dhe gjën e parë që më ka thënë është, do të marrë në një film se më pëlqejnë sytë e tu. E, të në shumë, së më marrë, dhe më thënë fjallë këshu, edhe i hika. Dhe më ka arë që di që me të vërtet në 94, Spartaku ka trokitur, më ka sjellë tekstin, e kam lexuar dhe kam pranuar që të isha, ishte përsëri fat. Përse pranuat? Edhe kjo një rol ku ju... E, një rol shumë i vështirë. Shumë i vështirë. Dhe pozicioni im ishte akoma më i vështirë tani, sepse unë isha martuar... Shqipëria vazhdon të jetë dhe sot me ndje mbyllur shumë i të... Isha martuar në ato kohë, nuk mund themi që 94 ishte demokracie plote dhe në mentalitete dhe në skenat që do zhvillonin, do zhvillonte filmi Përdhunuesi. Dhe di të them që prapë Përdhunuesi ka qenë para vdekjes së Kalit, sepse mbaj mend që regjizori Semir Kumbaro ka thënë që unë dua të kem të bëj një kinoprov për diçka, nuk ma bëri kinoprovën, por unë xhiroja me Spartakun në atë kohë. Do të thoja që ishte një film prapë i vështirë, një film ku një grua përdhunohet, po të kapim që nga emri përdhunuesi, dhe që unë isha në një pozicion tjetër. Ju ishit viktima? Isha viktima. Do të thoja që dhe Eva, pamërsisht se hiku, Eva e xhiroi dhe hiku jashtë dhe nuk u diskutua Eva Likaj, nuk u diskutua shumë. E dija që të gjitha shigjeta do isha sepse unë isha në Tiranë, do binin mbi mua dhe goxha ran, un kaloja te rruga e Elbasanit dhe apo s'ka qenë dhe koha atëri të filloi një tranzit tjetër. Kjo ku jetimi. Ato batutat e rrugëve që e pasherë unë për herë të parë jam detyruar atëherë të bëj syze të mëdhaja. Sepse Tirana është e vogël dhe kur bën këto skena ke një teatr, një shtëpi dhe një vend shumë, do të thon, shumë shpejt e takon njëri tjetrin. E keni parë ndonjëherë si abuzim nga ana e regjisorëve me të cilët keni bashkëpunuar? Rolet tuaja në kinematografi flasë thonë? Unë nuk e kam pranuar vetë abuzojnë me mua.
Jo, kam pasur. Gjykimi në atë moment ndoshta jo, s'ka qenë tillë, po me Spartak Peçanin e patëm goxha diskutim sepse ai e mendonte që kjo grua duhet ishte një grua që ishte martuar por që shikonte edhe jetën e vet. Gjë që mua nuk më interesoi pasaj pse do zhvilloheshe ky rol. Ku do ta merrte zhvillimin? Çfarë i jepte ky rol roli tjetër? Personazhit të Timos, dhe atëherë unë mendova thash, kjo do jetë një personazh që do goditet fort në sistemi për gjën që i shoqi po bën ose kërkon të bëj, por nuk do goditet në këtë mënyrë që këtë e përdhunoj në këtë dhomë, po pa dëshirën e vet. Kjo bie viktime këtij sistemi. Në qovë se unë do mbaja skenarin e parë që kjo nuk e kishte problem, atërë unë nuk e pranova, i thashë Spartakut në qovë se juve e mendoni që të bëjmë variantin e parë, unë nuk jam për variantin e parë, dhe bashkë me mua u bashkangjit edhe Timoja, ishim për variantin e dytë që kjo ishte një grua që e donte të shoqin, dhe kjo ra viktim e këti sistemi. Biles në ato ko mbajmon që është Rudina Gjunga ka shkruajtur një artikull dhe me erdi keqë më vonë është shkruajtur dhe si gaf profesionale që Monika Lubonja, aktoria Monika Lubonja, pas përdhunimit në Dele Bukur. Dhe më erdhi keq që nuk ishte kuptuar ajo brenda thelbi, sepse me të vërtet kjo grua përdhunohet në ambientet e ministrisë së brendshme. Po pse përdhunohet aty? Për t'i dhënë një goditje burrit vet, për t'i thënë ti pusho, se ne të shkatërrojmë. Atëherë kjo nuk ishte një grua që u përdhunua në ambient. Sepse provokonte. Sepse provokonte. Bënte, por ishte një grua që po dënoheshe për këtë. Dhe atëherë unë e mendova dhe analiza e për rolin tim ishte që kjo grua do ishte e fortë dhe do dilte e bukur. Më e bukur se kur përballë këtij. Atë e vranë, e shumtuan brenda veten, e shkatëruan si familje, por përpara këtij realiteti, përpara këtyre njerëzve që ajo do ishte një grua e fortë. Ky ka qenë koncepti dhe analiza që unë i bëra figurës ime dhe nuk pranova kur në asnjë moment dhe nuk jam aktore që jam aktore që nëse gjërat janë të justifikuara, nëse ato vijnë bukur në një xhirim, nëse nuk janë të sforcuara ato do bëjmë, por nëse dikush do të abuzojë me mua në mënyrën më absolute unë nuk e pranoj. Këto kanë qenë durorët e vetme që keni patur në kinematografi? E nisa shumë mirë. Sidomos në kinema e kam nisur shumë mirë. Pas fasadës, pasaj përdhunusit, pasaj erdhi plumbi për Plaseline, që prapë luajta me pedagogun tim. Dasmën e Sakos. Dasmën e Sakos, si isha me Elvira Diamantin. Dhe pasaj vjen një stopim. Nuk e di. Në kjo kanë propozuar, apo kanë qënë rolet papërshtatshme? Dhe... Jo, nuk them se kanë qënë rolet papërshtatshme, të në që kanë qënë klane. Oke. Okay. Kure keni parë për të fundit filmin përdhunusit? Shumë ka. Do të kishit kënaqësi sonte, nëse do t'i rikujtonim disa sekuenca? E kënaqësi. Okej, okay. I shojmë së bashku të nderuar miq, kthehemi pas pak, do të flasim për teatrin pas pak. Paroj. Ti bëhë ndërime të dura. Dhe ti përpozoj presidentit për dekorimin e ti. Gjysho! Jo! Mos të lutem! Mos!
këto po t'i marrë. Edhe në gjose do hakmerët a i burriut, Toni dhe shokët e tjerë, unë do t'u atumë si flamurë. Dyzet e pes vjetë reshtë, kemi bërë që kemi dashur. Edhe në qëse do të arrinë në njëherë diçka, fantazmat tona do të dalin edhe në gjumë. Së shkëm si. Për vetë për në i rritë libujt nuk përshat në cjetit. Ua, si ishte mundur? Është botuar një shkrim për ekspozitën e arteve figurët tjere që u hapë në Lozan. Që di se e pas kënë sidhur? Së më keni folu ndë një herë për këtë portret. Është bërë në një kohë me punët e tjere, po Fredi si erdi mirë atërë se unë se apërqeve. Pastaj nuk e di se kush e mori, një galeri rrethi. Ja, paske kushtuar gjithkohon Fredi duke pozuar. Si kur të gjithë jenë të kursit të ishin të talentuar sa Fredi, ti do të kishe pa disa punimet mirë. Sepse unë atëre pozova për ti. Është vërtet ti talentuar. E ka bërë më bukur se sa vetë modeli. Mos u bëj keq. Fredi ka qenë shoku i më i mirë. Përse tani është miku ime. Vetëm se vetë beqerë për të vërë. E kisha gabim që përshë. Modeli është më i bukur. Mami, ajde këtu. E kthehemi në studio. Besoj kujtohen edhe ato peripecit edhe emocionale për të ndërtuar rolin teksa ndoqet sekvencën. Po, të ndalim të teatri, për balla juaj e parë me teatrin, kur ka qenë? Për te atyre shfaqeve që vjenë, zakonisht pra, gjatë studimeve? Ka qenë Bregu i Pikëllimit. Në cilin vit? Sopi, duket Agim Sopi, regjisor kosovar, dhe unë aty kam bërë tre role, dhe më thërë në një pjesë bëja tre role. Mund të ketë qenë 94, 95, një gjë kësaj. Nuk është se të jam pak i qikë. Ok. Kohën... Nuk e ndjeni, fare. Nuk e ndjeni kohën. Përse gjithmonë një aktorët preferoni teatrin? Thjesht të themi për emocionin që gjallë publiku në fund, sepse e merë drejt përse drejt i reagimin e ti, ndërsa një film që shfaqen të kinema, ti në një kuptim nuk e mëson kurse si ka reaguar publiku. Në kinema shumë, veta jam bërë të njërë, dërsa teatri është emocion, është fjallë, është ndjenjë. Unë jetoj me rolin, me personajin, dhe tërkon jam marë, jam emocionuar, shikoj kolegun, publikun e kam afër, arrit deri në ato kohë që në një moment edhe frymarrja e tyre më bëhet pjesë e jetësime në personazh, në rolin që unë luaj në skenë. Dhe them që skena ka tjetër, ka shpirt, ka emocion, ka energji. Në qoftë se ti je një njeri që ke diçka të bukur brenda, që ke një ndjenjë, që ke fjalën, që të të godasësh me fjalën, që ke edhe një lotë të bukur, ato të jep vetëm skena dhe të jep nga fillimi deri në fund. Ndërsa filmi është i ftohtë, është i bukur, nuk diskutohet, por tek filmi nuk e merr kurrë këtë lloj emocioni që merr në sallë. Pastaj publiku, duartokitjet e publikut për ne janë ushqim. Mm-hmm. Sepse ne shohim që po them unë shumë herë shikoj publik që vin deri aty, po nuk ka gjë më të mrekullueshme që ti për pak kohë e ke çliruar këta njerëz nga streset, nga hallet, dhe janë dhënë dhe të kanë dëgjuar dhe frymarrja e tyre ka qenë pezull në një moment. Dhe kjo është, janë emocione, janë ndjesi që janë të rralla, nuk i shijon dhe nuk i merr në film kurrë këto gjëra. Kemi ne një publik që e do teatrin,
apo kurësishu këto emocione kene marrë nga kolegët tuet, cilët zakonisht janë prezent në premierat, sidomos të shfaqeve? Jo, unë them që kemi një publik shumë të mrekullueshëm. E kam ndjerë, dhe vazhdoj të ndjej, sidomos dhe me shfaqen e fundit, kam ndjerë një publik, një reagim, sepse kur të reagon publiku në sala dhe në vëndet kyqe, atër e kupton që ky publik është i zgjuar, që ky publik e ndjek teatrin dhe është dashamirës ndaj teatrit. Ndërsa nata e premierës gjithmonë është nata të unë e cilësoj kështu, nuk e di se do ta cilësonin, është nata e kritizerve, natë pak që ti ke ftuar një publik. E të ndodhë pikërish në premierë që është gjithmonë në vështirë premierë, se është era parë që ka mendoj që në premierë asë njerë nuk vinë ato shfaqet si që vjenë pas shfaqet së 3-4 që ne jemi të ambientuar, që shiojmë njëri tjetën, që shiojmë pas një loj emocioni, dhe më thënë që o, pritë, është gje bukur t'i është një teatr, t'i është prezent, të marsh frymë në atë skenë. Me cilin prej roleve që keni interpretuar, jeni identifikuar më shumë, ose keni gjetur një gjashmërit përbashkë këta me natyrën tuaj, çka kanë ndihmuar, besojnë, edhe në ndërtimin e marrëdhënies me rolin? Shikoj që edhe regjizor më kanë afruar atë çka unë jam, si Monik, po dhe vetë që më është dashur këto kohë të zgjedh dhe të bëj në një zgjedhje vetë, unë nuk dua të bëj përcime të një natyre tjetër. Për arsye njerëz se nuk e dia do ta realizoj dot dhe kjo do jetë një gabim, dhe në qoftë jo se kam frikë të gaboj asnjëherë, por nuk e di a do jem me aftë për të përcjellur atë tipin ndryshe të Monikës. Kam tentuar tek Casanova Baby të bëja karakterin, gjë që herëherë më vinte si Monikë, herëherë më dilte. Dëgjova që ishte një rol i mirë, por që si duket unë duhet jem tek ato ku është Monika, sepse Monika jep sinqeritetin e vet atje ku ndihet Monika mirë në botën e vet, në sepse jam unë jap shumë nga vetja. Do të thënë role unë jap shumë, e mëshiroj rolin ose mëshiroj rolin në veten time. Cila është cilësia kyçore profesionale që ju mendoni se ka dhënë kontribut në ato çka ju jeni sot për një aktore e suksesshme? Sinqeriteti. Sinqeriteti, nëse po nuk ishe sinqert, po nuk ishe vetvetja, pa ushtirur. Duhet dhe fat për të qenë aktor i mirë, apo? Duhet shumë. Për të qenë aktor i mirë, ose për të të marrë në njërë, është me fat, është ai guri, po të ragjashta, sepse ke shumë aktor që mund të jenë të mirë dhe nuk dalin, dhe ndërtimi pasaj se si do të heci ty jeta artistike shumë e vështirë, sepse fatkesisht ne i përcaktojnë të tjerët jetën tonë. Jo se ne e përcaktojmë vetë, por derisa është një punë kolektive, dhe teatri është një punë kolektive, nuk është individuale, që ti ke për shembull një panel, a ke një piano, a ke një filharmonike dhe e jep të tërë atë çka do, e jep nëpërmjet instrumentit tënd ose nëpërmjet panelit. Ndërsa këtu ke një grup artistësh, duhet të jesh shumë i vëmendshëm që të mos i prekësh, të mos i lëndosh, t'i japësh hapësirën e tyre. Pra duhet të kesh diçka që ti të krijosh një gjë të mirë brenda vetes tënde, një rol të mirë do t'i përshtatesh te grupi tjetër. Nuk kam, mendoje që duhet kisha më tepër fat. Por nuk jam pishman. Përse më tepër fat? Për më shumë role, role më të mira apo? Pra diskutojmë për më shumë role, për të realitetin artistik shqiptar, me fat duhet ndjeni gjithsesi. Them që shumë gjëra më kanë hikur, dhe më vjen keq që më kanë hikur. Cili është roli që ndërroni, të interpretoni, që s'ju është dhënë mundësia, pra? Jam vepra Ibsenit. Shpi kukle. Një nga rolet që nuk e di që kur kam qenë e vogël, kam parë film, dhe e ndërrojta. Këtu nuk është vënë ndonjëherë? Më duke se është vënë dikur, kur ka qenë ky brezi i mrekullueshëm, i Drita Pelinkut, i Violeta Manushit, i Tinka Kurtit, por nuk ti të theme saktësi, sepse nuk e kam prekur dhe nuk e kam shihuar, e kam vetëm si informacion. Realiteti i prapaskenave ose i marrëdhënieve mes artistëve në teatrin kombëtar, meqense ju atje punoni që nga viti 96, si është? Ka harmoni, ka frymë bashkëpunimi, ka respekt dhe dashuritë ndërsjellë mes jush, apo? Që të bësh një vepër, ose që të nxjerrësh përpara publikut një vepër, duhet të parsorja njërë, duhet të kesh respektin, duhet kemi dhënjen dhe marrjen, që themi ne, që të procedojmë me njëri tjetrin, dhe nuk e di, unë si Monikë ua krijoj
kolegëve të mi. Para arsye sepse do jemi të dy palët, do bëjmë punë të mirë, edhe unë për figurën time dhe ata për figurën e tyre, sepse duam s'duam jemi ne ata që në skenë do dalim dhe do interpretojmë, është figura jonë, është portreti jonë, është zëri jonë, është gjithçka jona. Kështu që them që unë mendoj kështu dhe kështu jam me kolegët e mi. Pata, unë kam pas fatin e madh që kam interpretu një pjesë për krah Robert Ndrenikës, Roland Trebickës, që janë aktorë që Yll Kamujos, që janë aktorë që me të vërtetë kur ti jesh përpara tyre ke ndjenjë përgjegjësie shumë të madhe, sidomos përpara të madhit Ndrenika që unë luajta Kopracin, duhet të kesh një ndjenjë përgjegjësie, një ndjenjë të futesh deri dhe tek çfarë i pëlqen dhe si pëlqen që çdo gjë të shkojë shumë mirë, të shkojë e bukur, e ndjeshme. Në mos gaboj, dy fundjava të shkuara në Teatrin Kombëtar, ju vini në skenë si producente, ishit njëkohësisht edhe një nga protagonistët kryesorë të shfaqjes, menaxheria e qelqit Tennessee Williams. Ishte era e parë pra në Teatrin Kombëtar, sepse më tha të zhvën vetëm në Akademinë e Arteve kjo shfaqje, nga studentët. Po, na zhvën nga studentët. Kam dëfën palosjen për të gjithë miqt që në fakt nuk është më në teatr. Jo, nuk është më, e kemi mbyllur si shfaqje me mendimin që së shpejti do të nga tetori do rikthehet. Inshallah bashkë me drejtorinë do gjejmë ato kohën, spacion për ta futur. Përse kjo vepër? Kjo është një vepër që unë e dua shumë. Një vepër që flet për jetën, për dashurinë. Dhe unë doja ta risillja këtë vepër, po jo ta sillja me një frymë të zymt ose me një frymë pesimizmi. Pesimizmi. Doja të jepja nota tjera, doja ta sillja në ditët e sotshme një amant, një grua të bukur, të fuqishme që ka ditur ta mbajë familjen e vet. Doja të sillej edhe një lorë që pamërsisht për defektet që ajo pati, ishte një lorë që e donte jetën. Dhe këtë unë e bëra që me ndërtimin e skenografisë dhe kostumografisë, që me ndërtimin që kur thira regjizorin Adonis Filipin, që e falenderoj sepse ai gjeti dhe kostumografin dhe skenografin, me Adonisin, unë e kam parë një dy shfaqe të ti dhe më pëlqeu dhe prandaj i thash që do bëjmë një bashkëpunim. Përsa i përket pasaj veprës, them që ajo ishte është një vepër që asnjëherë nuk ka për ta humbur atë gjë të bukur, atë ndjesi, atë finesë që ka, atë një romancë brenda veprës, një ajër i bukur, jo një. Dhe them që kjo u realizua me të madhen Yll Kamujon, që ishte fat që kur ja kam dhënë skenarin, tekstin, ajo e pëlqeu dhe e kishe shumë problem fillimisht që të punosh e kaq shpejt, sepse janë aktorë që duan kohën e tyre, duan procesin e tyre. Në fakt, sa kohë për u përgatit? Për një muaj 10 ditë. Nuk është, do më thënë, është pak vepër e nxituar për kohën e vetë, por unë do të them që nga regjia, që nga aktoria Yll Kamujo, që nga dy kolegët e mi, Arben Deremi dhe Neritan Liçaj, që nga kostumografi dhe kostumografi, që nga menaxheria ime, që në ato kohë për këtë pjesë unë mora Ardita Mullajin, që nga kolegja ime e mrekullueshme Valbona Imami, Mikesha ime dhe që të dyja e kemi këtë kompaninë Art Blue, u mor me një dashuri shumë të madhe dhe kur ka dashuri brenda, kur ka besim brenda, them që çdo gjë realizohet. Okej, okay, do të shkëputemi sërish për disa momente publicitet. Të nderuar miq, ju lutem që ndroheni me Blue. Pas pak jo vetëm do të shfletojmë albumin personal të fotove të Monika Lubonjës, por do të mësojmë diçka më shumë rreth dashurive të saj dhe rreth familjes aktuale. Rikthehemi në studio, faleminderit që po ndiqni Blue në këtë orë të vonë. Dashuria që është shumë e rëndësishme për këdo. Mos gaboj, ju ish bashkëshorten tuaj, e keni njohur në vit të parë të Akademisë së Arteve, pra vetëm 19 vjeç.
fundi vitit i parë. Do ta cilsoja dhe prap. Unë kur bëm bizetën me ju e arova këtë fakt, prap nuk ishe që në më thonë u pa me njëri tjetën, ose ishte si të thush një njofje që ne na bëri një shoqja ime, ka pas një diçka kështu dhe në thënë, tjetër jo histori është e gjatë dhe ndoshta nuk është se dhe koha, mos i lodhim atë, por që me të vërtet në njoj Albana, më njofi Albana me mozën, por që kjo pati, sepse që në takimin e parë, ne filluam u takuam pasaj dhe erë të tjera dhe u dashuruam me njëri tjetërin, e finalizuam me martesën dhe me ardhjën e vajzësime në jetë. Në që moshe në martuar? Unë në jam martuar, duhet i martuar në 23-24 vjeqë. Isha, në tënë, sa kisha... Përfunduar dhe studimet. Përfunduar dhe studimet. Një njofje që janë shumë të prekë, mua her pasere më dojtojt kjo tema e ishë, ose kësaj, sepse ka qënë pjesë e jetës edhe s'kemi, nuk mund t'a eliminoj, dhe më tënë, por të them që po e rëndësishme me ne të dy ka qenë që ne nuk e lënduam njëri tjetërin. Nuk e trathuam njëri tjetërin në kuptimin e përmasës fjalës. Jo vetëm trathi kështu që mua nuk më pëlqen ti them, po trathi në kuptimin e mirë. Thjesht ne nuk ishim për njëri tjetërin, nuk e bënim dot kompromisin për njëri tjetërin. Dhe unë jam pak natyrë që nëse unë nuk ecën diçka bukur, nuk kam pse të ngelem rob, asun dhe asaj nuk kemi pse të ngelem i rob i një paletar që ne kemi firmosur, kemi vajtur në bashki, kemi thënë e duam njëri tjetrin, sepse ne mund ta duam dhe ta respektojmë njëri tjetrin kështu në këto kushte që jemi, por që ndoshta jeta jonë nuk mund të bënte këtë rrugën e gjatë të jetesës. Për arsye se unë nuk dua të gënjej në një marrëdhënie. Unë dua të jem e sinqertë, dua të jem Monika. Dhe ajo nuk heci. Qëndruat 6 vjetë së bashku? Kemi qëndruar 6 vjetë dhe 4 vjetët e njofjes. Në të një bje nga ti të 9 vjetë, 10 vjetë. Tentuam dhe pas ashtu të mos bashkohesh, të bashkoheshim. Por e vetëm një gjë që unë nuk e kam pranuar dhe besoj nuk kam për ta pranu kur në botë që unë ta bëja për hir të fëmijës, jo sepse unë do sakrifikohesh si në, do t'ja mohoja këtë fëmijësim, por them këtë që çdo njeri ka jetën e vet. Vajza ime do riteshe, do shkonte në jetën e vet dhe unë ku do isha me brasit e mia në jetë, me do kishte sherre, do kishte moskuptime, do kishte hatërmbetje, duam, zduam, do fillonim se cili, kjo është e realiteti për ta thënë jetën e vetë, dhe unë nuk dua që në të fillojmë këndë vështrime të tjera, dhe unë të dile për pare një shoqërie, që unë jam, kam një burë për kra, kam një fëmi, kam një familje, kur Monika faktikisht nuk ishte kjo. Nuk më ka të rëmbur asë njëherë fakti për të... Dhe nuk e kam kërkuar në jetën time asnjëherë të kem një burr që unë të mbështetem, ta kem si suport, sepse unë e vlerësoj njeriu që do jetë afër meje, e vlerësoj për atë çka unë do t'i jap një dashuri shumë të madhe. Monika jep shumë dashuri. Dhe them që unë kam aq shumë gjëra për t'i dhënë atij njeriu dhe kam aq shumë gjëra të bukura për të më marr ai, sa këto pasaj dikush thot do zhvillohet shoqëria, mua më duken kështu terma i çik, që në një vend shoqëria, krizat, martesat, mua nuk më duket kështu sepse them që dhe jo them, por jam e bindur për këtë që shumë njerëz po jetojnë një jetë të dyzuar. Një jetë që a kanë dashuri ata vetë një për veten e tyre dhe për njeriu. Ka shumë shtirje në ka shumë shtirje dhe në momentin që ke shtirje nuk e di çfarë do t'i japësh fëmisë tënd, një gënjeshtër tjetër. Dhe unë këtë nuk dua t'i jap kurrë tes, dhe nuk kam sepse vetë kur unë nuk jam rritur me këtë gënjeshtër në familjen time,
Nuk kam se të rrisë dhe fëmijën time, dhe aq më tepër nuk kam se jeta ime të jetë një dënjeshtër për hir të një opinioni. Unë dua ta jetoj jetën me të përpjeta dhe të të pjetat e saj. Por dua ta jetoj dhe ta dua atë gjën, ashtu siç është Monika. Pa pasur firma diku, pa pasur obligime. Obligimi mirë imi është që unë të rrisë një fëmijë të mirë, të edukuar, një fëmijë që nesër pas nesër do t'i japë shoqërisë, por nuk dua të rrisë një fëmijë që tërë jetën do dëgjojë sherrë, tërë jetën nesër pas nesër. Ka shumë probleme çifte tek ne. Dhe unë them që fëmijët këto i ndjejnë, i shikojnë dhe nuk dua të bëj paralelizme se s'kam këtë të drejtë të bëj paralelizme. Por shoh që Tea është shumë më e qetë. Nuk është se Tea e ka takuar Teatin, e takon Teatin. Nuk i kam dhënë kur shqetësime për të mos e takuar, sepse nuk është në mendsinë time kjo. Ai ka ardhur, unë edhe her pas here e kam quajtur normale që të pim një kafe bashkë me vajzën. Ndoshta ai nuk e përballona, është e drejta e tij ta mendoj këtë lloj gjëje. Por Teas di që i kam dhënë një dashuri dhe nuk e kam bërë pengesë për të marrë dashurinë nga ana tjetër. Fati im i mirë që pas divorcit familja ime gjithmonë më është gjetur pranë. Më është gjetur pranë, njerëzit e mi të afërt, si tezja ime, si çunat e tezës, si një kushërir tjetër, po prapë shumë të afërt, e kam mike, zemër, shpirt, por dëmëdhënë, më janë hapur dyer dhe kam parë. Prandaj them që unë jam me fat në këtë lloj gjëje që jam rritur, sepse kam pas një edhe fisi im, edhe njerëzit kanë qenë shumë njerëz liberal në kuptimin e mirë të fjalës, jo liberal për të bërë jetën e tyre dhe për se bëjmë ca liberalizma për ta bërë snob ose për të bërë se unë, po në të kundërt nuk është kjo. Pra për qenë një nën e mirë, një femër realisht nuk është se i duhet patjetër edhe bashkëshorte. Absolutisht, nuk mund të rinë në bashkëshorte dhe mund të mos jenë në bashkëshorte të mira, që në momentin që të më falin, që në momentin për shembull që nuk ka dashuri, nuk ka mundësi më pasaj të jenë të mira. Kjo është Tea si e ka përjetuar? Do të thënë, në cilë moment ajo pyeti, mami, pse nuk jemi me babin, apo nuk e di si ka qenë, në por momentin e formuluar pyetje, apo? Ishte bashkëshorti im, normal, do shikonte jetën e vetë, sepse nuk mund të them që nuk u bën tentativa që ne të rishikonim njëri bashkim me njëri tjetërin, por që unë nuk e pranoja dhe nuk në mendsinë time nuk ka qenë për të pranuar kur për hir të fëmisë, sepse kjo është qartë. Dhe Tea vetëm atëherë më ka bërë një pyetje. Po martohet babi? Po, i thash, dhe është një proces normal që ju ndodh të gjithë njerëzve. Baba jot ka të drejtë të jetoj, këtë drejtë të krijoj familjen tënde, ashtu si nesër pas nesër kam të drejtë dhe unë të kem përkrah njeriu në jetën sime dhe ti të jesh jona dhe ti ke më falni, i ke në të dyja anët i ke dashurinë që nuk ka për të të munguar asnjëherë. Dhe te as faktikisht nuk i ka munguar kjo gjë, as nga ana e tijatit, as nga ana e familjes jati të gjyshit dhe të gjyshes, dhe as nga ana e prindërve të mi që jo, u përkushtuan për te janë dhe rritën si vajzën e tyre, si motrën e tyre, në më thënë, ju detikuan te as me një dashurit madhe. Pas kësa lidhje, kërkuat ju vërtet një dashurit tjetër? Apo të themi, meshkujt nuk ishim për të njëtën shije për jo? Unë e shikoj dashurinë, ndoshta unë si Monikë, e shikoj shumë të virgjër, bëhem dhe si fëmi kur dashurohem. E dua ashtu si që e konceptoj unë, ndoshta nga që ju më kotë të thash që mamaja ime lexonte shumë, më thoshte shkon në të kinema, fillova të lexoja dhe vetë dhe pak a shumë për idealizoja dashurinë time si në për romane. Dhe them prap nuk dal dot nga kjo gjë. Në qoftë se Monika do dikë e dëshiron me shumë pasion, nuk jam kurrë shtirë. Absolutisht nuk pranoj shtirjen. E dua shumë sinqerisht, bëjmë shumë fëmijë në dashuri.
nuk bëjmë për të dhelur, për të thënë që në qofse, si që janë terma, o, mirë, ti si më plësove sot, unë po hiki absolutisht, unë jam të kajo që them që derisa ti investon në këtë dashuri dhe s'ka rëndësi se si finalizohet kjo dashuri, rëndësi ka se si e ndjerti në këtë kohë, rëndësi ka se që të ka sillë ty kjo dashuri, çfarë impaktesh, atë ka bërë më të bukur si njeri, që nga buzëqeshja, që nga mënyra e ndërtimit të fjalis, që nga mënyra e jote e të ndërtuarit të jetës, atë punës, dhe unë jam shumë e gjërë në dashuri. Falë shumë. Sepse po ta duash një njeri do falësh. E dashuruar sot? Jam e dashuruar sot. Jo e dashuruar, jo se kam dashurin në këtë moment. Por flisa për dashurin në kuptimin e marrëdhënies me gjinin e kundërt, pra me partnerin. E jo, tani jam lirë, dua të fokusohem shumë tek puna ime. Do mbi keq që kam kaluar një periudhë të vështirë këto 6-7 muaj. Edhe sëmundja e babait tim ma vështirësoi çik akoma më shumë, dhe kjo ka qenë arsyeja kryesore që unë thash që kjo Monika dashuri shumë brenda, nuk ka njeri në botë ja vrasi dashurinë Monikës, as sëmundja e babait vet, as një njeri tjetër, dhe këtë dashuri unë e finalizova me veprën time. Do ta them veprën time sepse ka qenë, sepse ajo është vepra e të gjithëve, por do doja sepse lindi nga unë në këto momente të vështira, dhe ndoshta prandaj thashë dua këtë vepër, sepse është një hym për dashurinë, për një njerëz që të do sinqerisht, për një njerëz që nuk e interesa, nuk e prapaskena, nuk dua të zaptoj njëri, dua thjesht vetëm të dashuroj dhe të më dashurojnë dhe të japim maksimumin atë. E di që këto gjëra nuk i gjej sot, janë shumë. Prandaj them që ngjaj babait si në rebelizëm, si dhe në idealizëm. Idealen që sot është e vështirë ta gjesh, ose njerëzit do të ta barazojnë o naive, o amë se idealiste kjo vajzë, kjo grua. Por më pëlqen të shikoj njeriun që është përballë meje të ndryshuar, të zbukuruar. Ja shikoj, ta shikoj dhe që në punën e ti është kreativ. Për këta dashuri, aspiron Monika. Pas divorcit, sigurisht u jeni përballur me shumë paragjykime shoqërisë shqiptare. Po, cili është paragjykimi që u ka dhëmbur më shumë, të themi? Paragjykimi ose ajo që në Shqipëri dhe në shoqërinë shqiptare është që kjo është e divorcuar. Ne sikur kemi damk, do të thonë një damk me një krim, do të thonë, që nuk do na hiqet asnjëherë nga, dhe aq më tepër po ti je një grua që tenton të rish dhe mirë me pareqitjen, me fizikun. Ti jesh në formë, atëre do të jesh shumë e goditur nga gratë, nga gra, nga njerëz që kanë një botë të ngushtë dhe që këtë e shikojnë, ajde se kjo është gjëja që më ka lodhur në ato kohë dhe që më ka lodhur dhe për një kohë të gjatë. Por tani unë të thash, njeriu vjen e përsose se vjen ajo mosha e pjekurisë, e ndjesisë. Monika nuk ka për të ndryshuar, ka për ndetur pa ajo gocë e sinqertë ose grua e sinqertë, me një dashuri të madhe, që falë shumë, dhe unë këto gjëra i kam djerë edhe të kjo puna e fundit. Unë më kanë ndihmuar njerëz që unë fillimisht e nisa këtë punën me... Do shkoja të merja kredi në bankë, në teatrë, sepse nuk kisha mundësi, dhe kam parë njerëz që më janë afruar dhe më kanë gjetë sponsor, dhe nuk kam për të haruar Titin me Edën, që orë minutë donin që unë ta bëja këtë gjë. Nuk kam për të haruar Evën me Bogën, njerëz të tjerë, njeriun tim, motrën time, shoqen time, që në çdo sekond ajo donte që unë të dilja nga kjo gjendje dhe të jipi atë që ajo e dinte çka kishte Monika në realitet. Dhe duke i ditur këtë lloj dashurish, Monika s'ka për të ndryshuar asnjëherë, ka për të qenë kjo Monikë që është, por më vjen keq që dhe nuk do ta marr kurrë forsi për të godas njerëz për të cilën ata më kanë për veprimet më kanë goditur, më kanë paragjykuar. Por që unë do të them, unë kam qenë edhe kam hedhur edhe një kështu, oh,
të mendojnë si të duhet, dhe nuk e di pse Bledi, por kam mendimin që miqtë mi, shoqëria ime, njerëzit e mi më të afërt, e njohin kush është Monika dhe... Dhe së kam parajgjuar. Nuk e kam parajgjuar dhe në qovë se unë me ata jam okej, nuk do marrë kur përsi për të parajgjukoj njerës që janë të ngusht mëndësisht ose që se kam parë kur ata hapsirën e tyre. Po meshkuj që kene dashuruar pas divorcet, ju kam parajgjukuar në njerë për faktin që kene qenë divorcuar? Ose e ka vështirësuar kjo se tu është ndërtimin një marrëdhënie më solide, më të fortë? Është e vështirë të flasësh për këtë temën, sepse... Un po ju pyes sepse dua të dërgoj në kuptim mesazhe për publikun, dhe ju jeni personi i duhur në sens, sepse keni kurajën për të thënë ca gjëra, prandaj nuk dua t'ju lëndoj, nuk po përpiqem. Nuk do dhe nuk e mendoj kur këtë. Nuk e di si e kanë menduar. Do të thon, un kam rezatuar pozitivitet tek ata. Dashuri që unë e kam dashur. Besoj dhe jam e bindur që kanë parë më të mirën tek unë. E keni ndjerë posesivitetin në nënave ndaj djemve të tyre? E kam ndjerë. Mendoni që po të kishit djalë, ndoshta në një kuptim do të ishit dhe ju po kaq posesive? E di pse nuk e mendoj. Apo nuk duhet të justifikuar kjo? Jo, nuk duhet justifikuar, po dhe nuk e kam menduar sepse unë nuk ta thash më kot që varet në ambientin ti kuritesh ti. Në qovë se ti e rritu në një familje të çliruar nga shumë komplekse, bën një jetë të lirë, që prindit e tu... Nesë duke që këto janë gati gjëra instiktive, posesiviteti në nësë nuk është... E, po unë nuk e kam ndjerë, prandaj dhe them duhet të ndjerë, por kam ndjerë me të vërtet posesivitet dhe më ka ardhur keq, sepse përveç jetës së tyre, që dhe ato vetë kanë bërë një jetë të tyre posesive, ju kanë marrë jetën dhe fëmijëve të tyre, dhe për mua kjo është e rëndë, është shumë e rëndë, më thënë. Një nga arsyet që mund të ketë qenë kryesorja në divorcin tim ka qenë kjo. Teja është 15 vjeç sot. Di që një nga pasionet e saj artistike, sepse më sa duket do të ngjaj mamas, nuk është aktrimi, po është baleti. Apo ka hequr dorë tani? E ka hequr dorë, Teja e mora dhe e vure, më saktë e regjistrova në një kurs baleti, sepse ajo që më ndodhi në qoftë se unë në fëmijërinë time e kisha shumë të pasur, fëmijërinë time Dilja, Luaja, kishe lojra nga jo. Teja dhe mosha e Tejas nuk ka pasur, sepse qëlloj i pak koha e demokracisë, trotuare të zunë, këto dijen tani, dhe unë kisha që ky fëmi përveç se të mësoj si do duhet të merte dhe kënaqësitë e tjera si fëmit, ku ta çoja unë këtë të luante, të bënde, nuk doja unë asë një moment që te ati të ahiqe këtë etapë. Jo për fajin tim, për fajt kohës, për fajt të vëndit, s'kishe vënde ku të luante, dhe atëre unë thash që te anë duhet të aplëcoj në një vënd tjetër dhe e qova në balet, dhe te u fokusua shumë mirë, dhe më dhënë, doja ta aktivizoja në shfaqet ku ja qova mikeshës ime Blerina Arbanës, dhe ajo e mori, aktivizoj, e vuri dhe nga më të kryesoret aty, dhe pasaj më hypi frika, sepse ajo filloj ta dëshuron të këtë gjë, dhe ajo që ishte më etmeshme, ishte thash etmeshme, kjo do vazhdoj për artë gjë që unë nuk dhja, sepse unë dhja këtë që Teja nuk ishte ndo një talent. Unë them që në qovë se do jesh talent, do kesh mundësi për të ecur. Në qovë se ti do jesh dhe i dyti nuk ecën dot, sepse po e shikoj dhe po e prek vetë këta. A në qovë se ajo do ishte një talent dhe do të kryon të përbaloj mënyra, të shikoj e diçka të Teja, unë nuk do të kisha ndaluar. Dhe qëfar bëra? Do të di qëfar bëra. Sigurisht. Atëre fillon të gjeniu i vogël. Bled Laqoj, Apand Laqoj, janë miqtan, unë i dua dhe i respektoj kudo që, më thënë, kam një nostalgji për kohën, për prindrit e tyre, për qka ta dhanë të kumë, si Monikë. Dhe atër i them Bledit, Bledit e shumë, dua të fusë të janë, po të gjosë, se kam e ndo një piksunim, i thesho, ajde me të tani Bledit asile, thasë mos e diskuto, gocën të atë, mos për në nëjse dhe u, dhe në të njëtë në kohë, Bledit dhe bajte bu dhe asistente, regjizore, Gjeniu, dhe atëre unë ndiqja Tejan, ndiqja kalamajt e tjerë, ndiqja Tejan,
Dhe erdhi një moment, për shembull, që u bën ato finalet që prandaj them që o duhet të jesh shumë sepse dhe aty u futën ato, se futet nuk konkuronin kalamajt, po konkuronin prindrit. Do të thënë kjo është më e tmerrshme, ja? Dhe atëherë unë kisha kënaqësi që t'ia lija Teas, çdo gjë ta zbulonte vet. Them që Tea ka qenë një vajzë shumë e zgjuar dhe një fëmijë, do të thënë i zgjuar, do të thënë, nuk ishte fëmijë për këtë delu, po fëmijë që edhe për këtë lloj ndarje ndoshta ndikon për të pjekur dhe për të qenë më e sigurt. Dhe në fund fare Tea do bënte një konkurs të dytë që duhet të merrte në një vend pak të nashu si që si të se ishte kërcimi mirë, Tea nuk mori, dhe doli më bënd të 4, të 5, dhe Tea direkt doli dhe më tha nuk vima. Dhe unë... Ju e arritat qëllimit në i kuptimë? Nuk e arrita sepse u bëra posesive, po e arrita atë për të bindur. Unë jam që një prindit duhet i bindin fëmijët e tyre. Jo thonë, kjo zbëhet sepse ne jemi këshu e, të fëmija im këshu e, jo, urdo, bëhe. Do më thonë, ti ke fatin e mirë, do të dalësh në skenë. Ke gati një muaj e gjysëm, gjeniu atëre vajti gati dy muaj e gjysëm, te a pregatitesh e bëhesh e sa në një koncert, në një koncert tjetër, atëre ajo që do finalizoj është një konkurs. Urdo, sepse dhe në fund fare ti me konkurs. Pra, kjo me erdi pak në përshtatje mua, sepse nuk do dija se si do t'i dilja Teas për balë, si ti thoja. Ti thoja që s'ke vesh muzike, nuk mund të thoja, do se e vrisja. Ti thoja që ti s'punon, sepse Teas është fëmijë këmbgulës shumë, punon pa fund, studion pa fund. Kështu që, dhe Teas e kuptoj që më mirë do ishte në ndonjë. Po çfarë do të bëhet Teas? Pak të dëshirë, ëndra juaj për të cila është, do të azita e vetë. Tea po shikoj që kërkon këto gjërat e forta, njerë më thot do bëhem politikane, njerë më thot do bëhem juriste, unë vdes të bëhet mjeke që të marri nga mamaja, po më thot nuk e të drejt futesh në dëshirat e mija. Dhe unë me të vërtet s'kam të drejt, duhet të zgjedh dhe Tea të jetë sigur për atë çfarë do krijoj nesër pas nesër për veten e vet. Do të fletëm në këtë çaste albumin tuaj familjar, do t'i shohim që në foton e parë, fare të vogël. E ndjekim së bashku dhe pse e komentojmë. E, Monika. Këtu, keni qënë? Këtë disa muajshë. Duhet kemë qënë 9 muajshë, mund të temë 10. Këtë dhjumë një fmi që akoma nuk është ngritur në kam, por që ka pas gjithmonë të shirën vetëm të shkatroj. Ja kam një rosë aty që duhet të shkatroj, dhe në të. Këtu jenë me prindrit? Këtu jam me prindrit. Babi, mami, nga ato ditët që dilim bas dite, një foto e ngrotë. Kuj di unë, tek prindet e mi, kam parë dhe tek prindet e mi një lirizëm kur dilim fotografi. Ah, këtu i them babit, jemi klasë të dyne, këtu s'na afrohet njëri, prendaj e cilësoj, jo më kote kam cilësu që kam qenë një fmi me fatë që baba im, po ta shikosh me një veshje, unë prap me një veshje që jo kollaj e gjëndeshin në ato vite. Dhe dy njerës që janë dashur pa fund me njëri tjetri. Këtu janë me nënën? Me maman time. Në mjekën e mrekullush në... Ja të kjanë dhe të dy subashtë. Këta janë dy prindrit e mi, të cilët i adhuroj, i dua dhe them që kam qenë me fat që kam qenë fëmija juaj. Këtu është, dua ta cilësoj, këtu është gjyshja ime nga babi, janë dy çunat e Xhajës dhe jam unë dhe për çdo 5 maj ne shkonim te varrezat e dëshmorëve. Familje e mrekullueshme. Nuk di se si ta emërtojmë ndryshe, është dashuri, bukuri, sinqeritet. Asbori. Janë kujtime të bukura këto të zborit sot kur i mendoni apo? Shumë të bukura. Jerëzakonisht të bukura. Për shembull, ja dhe aty vdes të ngacmoi, e ngacmoi atë gocën, ajo vinte gjithmonë e krehur, e rregulluar, unë ne doja i çik doja të ishte më të çrregullt. Më të çrregullt, se ishim në zbor. Ah, këtu një fotografi e dalë në për ato studio, mund të jem në moshën 20 vjeçë. Këtu është fotografia. Unë kam qënë 15 vjeqe, vëtisnim në ato kohë të bënim me këto loj, dhe në qofë se nuk e dija do ndjetë në ekran apo jo, kam qënë me një shëndet të papar. 76 kg. Me mund i hoqët, se të vesh, peshën e tepërt apo? Po, fillimisht me mund, se pia i... jo, ashtu. E, janë pozat e mija që unë nuk e rritë do të marë poza, po që duat bëjë qikë që mëndurira Tea, në dajtë, jam me Tea këtu.
Këtu jam me Tean, kur Tea është një nga ato ditët që bënte koncertet. Këtu jemi në Greqi me Tea në vitin 2000. Këtu jam me Pavlina Amanin tek revizori. Për herë të parë kam bën paruke bjonde, nuk më shkojnë, pa a, kjo është një emocion më vete. Në qovë se do të shikojnë, më jam me Donika Bardën të pjaca, bëjshin bërmjet e poezis, dhe unë atërë jam cilësuar si aktorja e mirë e fjales artistike, është Balbona Imamit, është Romir Zala, Evisi, Kali. Gjeja me bukur që... Tek dasma e sakos, po jo në momente xhirimi, në momente të tjera, kishim një fotograf, me këtë kal, kush nuk bënte fotografi. Këtu jemi, jam me Elvira Diamantin, unë isha në këtë film shoqëruesja e Elvirës, e Mukadezit, po të shikoni dhe nga veshjet, ka që një veshje me të vërtet një kosmografi e mrekullueshme me durim me zirit. Këtu jam me Neritan Liçajn dhe është pjesa e parë, Rini dhe Çmënduri që kemi bërë. Valbona Imami, Neritan Liçaj, Genc Fuga dhe regjizor Met Xhelili. Një pjesë dhe ajo u prit shumë mirë. Met Madhin, Drenika, tek Kovatis. Me Gigantin dhe prap Madhin. Është ngritur biles në ato kohë, ishte rënduar dhe unë ngrit në skenë, ishim në Vlorë. Më ka dhënë tufën me lule, kam pas një emocion, sepse me të vërtet më ka dhënë vetë Kadri Roshi. Kanë qenë emocione që një njerë artisti, i doktologje, Drita Pelingu, pedagogja, me këtë e kam filluar jetën time, si artiste, një mrekulli. Miku i familjes se me male, kujtoj, i madhë në shpirt, me një botë, Vath Koreshi. Këtu, Ledimir Prifti, Ardita Mullaj, ai ka qenë një operator rumun dhe Ladi që ndandante gjithmonë me Arditën. Kam pas një misi të ershme me Arditën. U shkëputëm për ca kohë, por erdhi shumë fuqishëm me pjesën e fundit. Dhe themi që për ca kohë s'kemi për të shkëputur më. Përdhunusi momente të gjërimit nga ja po të shikoni taku shumë i ri, unë. A, kjo është një pjesë që unë e kam bërë në Korçë me Aleko Prodanin, me një aktor që unë do të quaja shumë fin i komedisë, shumë anglezë, një proces artistik. Tu me Elvira Diamantin, me Roland Trebickën, me Robert Drenikën, Valentina. Kemi qenë të pasticeri Bela Vista me regjizor Gëzim Kamen. Keni tatuar dhe në prezentim? Pa, me Reis Qiqen dhe Doris Prelen. Qiqen, më falin për një emocion, dhe regjizore ka qenë Vera Grabocka. Ka qenë 94 apo 95? 94, fest 94, dhe mund të them që shumë erë kam tentuar, por në këtë fush, jo më. Pak aktorve ju ka ecur në fakt, marrëdhënia me televizion, çuditërisht. Ndoshta mua më qëlloi nga që jesh pak si e ftohtë, them. Dhe unë jam pak në aty. Këtu është një portret, është marrë nga një sekuencë filmi Dasma së Sakos. Dërsa këtu është një portret tjetër nga Plumbi për Pjaseline e Artan Minarollit. Okej. Okay. Këto pra ishin dhe fotot tue. Kemi mbritur se pa kuptuar në fund të programit. Kemi kaluar rreth 1:50 së bashku këtu në Blu. Ishte një rrëfim i sinqertë, pra i arritët qëllimit themi të tregonit jetën tuaj ashtu siç donit në fillim të këtij programi. Unë jam natyrë sinqert dhe besoj që dhe kjo do kapi. Dhe ishte e parë që unë prekja dy tema që i kisha pak të vështira, ishin bërë dhe për mua tabu, por jam ndjer shumë mirë në shoqërin tuaj, në këtë blu të mrekullueshëm. Dhe një nga arsyet që pse ne kemi
paka shumë të njëjtën, edhe unë ardh blu e kam quajtur gjendën. Domethënë bluja tek ne të dy si duket po përcjell. Nga artistikisht. Artistikisht normal. I falenderoj shumë që ishit në studion ton. Faleminderit që në mënyrë të sinqertë, pra siç e tha, në datë ndodhi tuaja. Ju kërkoj ndjesë nëse teksa ju rikthyhem në të shkuarën, kemi shkaktuar ndoshta edhe dhimbje ose kujtimet në momente të vështira. Faleminderit shumë. Mbi të rëndësishme është që ju jeni një femër e fortë, të ja keni dalë në banë. Por, faleminderit shumë dhe me të vërtet ka qenë diçka emocionuese për mua. Një spektakl, një emocion që faleminderit. Faleminderit ju që ishit këtu dhe ju uroj shumë sukses. Ndërkohë të nderuar teleshikues, ju faleminderit edhe ju si çdo të diel tjetër që qëndroni me ne deri në këtë orë të vonë dhe sigurisht ju uroj një natë qetë dhe javë sa më të mbarë meqense sapo filloi. Përpara.